Unë kam përshtypjen se Lurzim Basha ka bërë proçkën e vetë të madhe me këtë lojën e lobimit që i ka dalë në shesh. Ai ka shpenzuar ca para që nuk di se nga ka dalë dhe se për çfarë qëllimi kanë shërbyer. Sepse në fund fare për gjithë këtë mundimi, ja ç'na ka mbetur. Na ka mbetur një copë fotografi, një amarkord i Lurzim Bashës, që është dëshmi e një takimi që ka zgjatur jo më shumë se 10 sekonda. Dhe kështu është shkuan dëm entuziazmi militantëve të Partisë Demokratike, që ishim përgatitur për diçka të madhe, ditë të tëra udhëtimi e vërdallosjes të Lurzim Bashës, energji që mund të ishin harxhuar në Shqipëri, dhe para që përsërisht nuk dihet se nga ka dalë. Për mua kjo histori nuk duhet mbyllet. Por nga ana tjetër, sulmi që po i bëhet atij si pro-rus është i padrejtë. Është edhe një rreng përveç të tjerësh, nëpërmjet të cilit kërkojnë të na largojnë vëmendjen prej thelbit të çështjes. Dhe thelbi i çështjes ka të bëjë, siç thash, me financimet okulte dhe me kocinë spektakolare të këtyre lobimeve, që në politikën shqiptare janë shndruar në një zakon tani më. Nuk i përkasim vetëm Lurzim Bashës. Edi Rama e ka bler me para gjithashtu një fotografi me Barack Obama në vitet e parë. Sulmi që bëhet Lurzim Bashës si prorus është edhe një banalitet, siç janë të gjitha etiketat e këtij lloji në debatin publik shqiptar. Më besoni, nuk ka gjë më banale se sa gatishmëria për të parë tek dikush opinionet e qëndrimit e cilit nuk na pëlqejnë, një tradhtar, një renegat, një shërbëtor të të huajve, e kështu me radhë. Kjo është fyese për inteligjencën e gjithkujt. Kjo është qesharake. Shikoni, në Britaninë e Madhe, më pëlqen shumë të marr paralelet apo edhe ilustrimet nga Britania e Madhe, është vendi me standardin më të mirë etik në debatin publik botëror. Në Britaninë e Madhe, po thoja, këto ditë pra ka pasur një vëmendje të veçantë ndaj tentativës për të helmuar dy persona, dy rusë, babë e bijë. Agjencitë e sigurisë të spionazhit britanik kanë shprehur dyshime serioze mbi një dorë të Kremlinit në këtë histori dhe britanikët nuk mund të tolerojnë fakti që një fuqi e huaj të shndërrohet në kërcënim për jetën e njerëzve që banojnë në Londër anë qytete të tjera të Britanisë së Madhe. Për këtë arsye, Theresa May, kryeministja, ka reaguar fort. Në të gjithën kohë, ajo ka kërkuar edhe solidaritetin e gjithë botës. Në Britaninë e Madhe është krijuar tani me një front i madh patriotik. Por lideri i opozitës, Jeremy Corbyn, ka një qëndrim tjetër. Ai ka folur në parlament dhe ka shprehur disa rezerva lidhur me sjelljen e kryeministes May. Le ta ndjekim. Our response must be both decisive and proportionate and based on clear evidence. How has she responded to the Russian government's request for a sample of the agent used in the Salisbury attack to run its own tests? Has high-resolution trace analysis been run on a sample of the nerve agent, and has that revealed any evidence as to the location of its production or the identity of its perpetrators? And can the Prime Minister update the House on what conversations, if any, she has had with the Russian government? And while suspending planned high-level contacts, does the Prime Minister agree that it is essential to maintain a robust dialogue with Russia in the interest of our own and wider international security? Në thelb, mesazhi që ai ka përsëritur kryeministes mund të përmblidhet me fjalët: unë nuk jam i bindur se ekzistojnë provat që janë rusët që kanë bërë këtë akt. Prandaj, merre shtruar këtë punë. Me logjikën tonë, Jeremy Corbynin do duhej ta kishin linçuar për këtë qëndrim pro-rus. Por nuk ka ndodhur asgjë e tillë. Kanë qenë të shumë deputetë që kanë dalë kundër, madje edhe mes vetëve. Por kaq, asgjë më shumë. Nuk është dëgjuar kryeministja apo edhe politikanë të tjerë të thonë se Jeremy Corbyn është një tradhtar, është një njeri që do më shumë Rusi se sa Britaninë e Madhe. E dini pse? Sepse atje njerëzit kanë respekt për veten, nuk duan të bëhen qesharak. Ky ishte monologu im për sonte. Dhe tani, le të fillojmë.
E ftuar e parë për sonte është Majlinda Bregu. Shumë faleminderit që jeni në provokacje. Me mbroma dhe mirë se të gjeta. Jo, si shjeta kështu jashtë parlamentit? Me që të më thëmë mos jesh deputet? Unë nuk e kam të lidhur me të qënit mirë apo të mos qënit mirë të qënit në parlament. Dhe sigurisht që nuk ishte zgjedhje imja, por të them të vërtetën është një periudhë shumë e mirë. Mbase nuk ka qenë kot edhe nga parlamenti, njerëzit duhet marrin atë vitin sabatik siç ndodhte nga universiteti, që të kesh kot të rinforcohesh edhe si dihet. Unë vazhdoj të jem nga ata njerëz që nuk e mendoj politikën pavarësisht formës që ka marrë, nuk e mendoj si një lojë të pisët. Jo, po vetëm s'u mendoj që të jesh deputet më shumë se një legjislaturë është e rëndësishme, edhe shenjon jetën e njeriu. Është vërtet, po di kur do të ishte më e rëndësishme kur ne një herë mirë ti rikthenim parlamentit të seriozitetin. Në rast se parlamenti do të vazhdojnë këtë formë që është, ju faleminderit shumë, unë nuk dua të jem më. Jo, kam përshtypjen që ata që ikën nga parlamenti fillojnë të shohin në mënyrë kritike dhe duket sikur u shkruan një bosh i madh aty me ikën e tyre. Kam frikë se mua më nxorrën nga parlamenti pse fillova ta shjem në mënyrë kritike 4 vite përpara. E mungon parlamentit Malina Bregu? Më mungon parlamenti, por... Jo, parlamentit a i mungon ti. A, për këtë duhet pyes një tjërët pasaj, se do të duke mungeset e pruar modestie, por në rrasë se duha ta anoj përgjigjet nga pjesa e vetë dërsimit, besoj se po. Gjë, unë e di që do ishe shumë interesante, që unë me Majlinda Bregu në të flisni më abdojnë për gjera që janë kështu të ditës, për njëjarë korrente, për Lurzin Bashën, për Edi Ramon, edhe portalet vdesin, më donë sepse në zërin lajmi nga përgjera. Ne mund të flasim dhe përgjera më të rëndësishme. Po, unë kam zgjedhur të flas, kam rënë dakord me Lindën për të folur lidhur me Bashkinë Evropian, me dëshirën shqiptare për të integruar në BE, sepse Malinda Bregu është një nga pak personajet politikës shqiptare dhe tjetës publike shqiptare që është quar të pak të në pikpame retorike për një loj pasioni europeist, më është dukur mua. A, po jo? Besoj po. Ka të tjere përveç qush? Unë thasht një nga pak, po unë nuk di kush janë të tjerët. Ka, në përgjithësi, shqiptarët e duan në Europën dhe e duan perëndimin, nuk ka asnjë dyshim këtu. Pastaj për pjesën e Europës, besoj që shumë prej tyre dhe shumë prej shqiptarëve duan Europën si një kontinent apo si vende të përkohura më të mira se Shqipëria. Pra sa më keq që duket situata në Shqipëri, aq më shumë do duam që të ose kemi pëlqyeshmëri për vende të tjera dhe kryesisht për vendet europiane ku jemi pjesë. Por realisht nuk besoj se ka shumë njerëz që njohin me të vërtetë se si funksionon Europa, në fakt edhe në Europë nuk e njohin gjithë, mos bëjmë sikur ndodh vetëm në Shqipëri, sepse ajo që ndodhi me Brexit tregoi që nuk e njihnin Europën as Britaninë të Madhe. Jo, do kthehem pak te Brexiti, po. Nuk di, për Malinda Bregun, sigurisht kërkonin, nuk di, të merrni një takim me ca nxënës apo me sa studentë dhe të bëjë pyetje, kjo çfarë është Europa për juve? Si do e thojti në hargun e 30 sekundeve? Më pyesin shumë fakt dhe unë vazhdoj të përgjigjem për mua është pasion dhe rikthim atje nga ku jemi shkëputur dhe ku kemi ikur. Përse çfarë është Europa sot në përgjithësi, besoj që përcaktimin më të mirë dhe vazhdoj të kërkoj dhe të gërmoj dhe zgjej një përcaktim më të saktë, ka thënë një studiues gjerman i cili thotë se as në kuptimin gjeografik dhe as në atë historik Europa nuk është e përcaktuar. Pra, është ende, pavarësisht kontinentit në mënyrë fizike, nuk ka ende një formë të qartë. Për shumë është ëndër, për tjerë është projekt politik, për shumë të tjerë është vendi ose kontinenti sot ku nuk ka fuqi që të merren vendime të rëndësishme. Për një pjesë tjetër është bashkëtesa e shumë burokratëve dhe teknokratëve. Por për disa tjerë është vendi ku hahet mirë, ku ke mundësi që të vishesh shumë më mirë, të jetosh më mirë. Për ata që vinë nga vende luftrash është vendi ku gjen strehën, por për shqiptarët vazhdoj të them që është drita në fund tunelit. Jo, edhe shqiptarët do kthehen çik, po nuk e di, më bëri përshtypje të thani atij gjermanit që mund të dëgjoj për herë të parë dhe si emër. E çka ke qenë? Studiues gjerman? Studiues gjerman. Historian. Edhe Europa nuk është e përkufizuar në terma historik, në terma gjeografik po, në terma historik po më duket se... Nuk ka një përcaktim të qartë, përkufizim të qartë, jo se nuk është përcaktuar, nuk ka një përkufizim të qartë, sepse... Për shumë, mund të quhet e krishterë Europa, si pas jush? Europa u themelua në bazën e parimit të krishterë, të klubit krishterë, pra të një fe, një rajon. Por, i gjithë projekti më pas u zhvillua pastaj në bazë të vlerave themelore, ku nuk ishte vetëm besimi fetar, ku ishte harmonia, ku ishte toleranca, dhe sigurisht kultura nga ana tjetër, gjë që unë sot e shoh me shumë frikë se Europa po rrëshket dhe po i hikën.
Shikojmë Malina, ti u thras Malina? Sigurisht. Se jo mund më vjen mund merr edhe etikën edhe televizive edhe kështu. Jo, un fillimisht kam qenë shumë europeist, e pastaj kurba ime ka shkuar kështu. E tani jam në rënje. Po jo thjesht është. Ka momente që jo se nuk besoj tek projekti, por nuk besoj tek ata që e menaxhojnë projektin europian sot. E kush janë ata? Pra, e shoh shumë më tepër të hikur nga pasioni dhe nga vendimarrja dhe në duart të burokratëve zvarritës, teknokratëve të cilët duan të lënë një projekt të madh bashkimit peng të matricave dhe të prollogaritjeve të ngushta. Këtu pastaj fillojmë edhe përplasemi të gjithë. Pra, gjithë ata që mendojnë mbase se Europa duhet vazhdoi të jetë akoma një kontinent që frymëzon, dhe ata të cilët e shohin vetëm si një koncept, si një grup të ngushtë dhe një listë rregullash edhe plotësimi detyrimesh. Gjë një nga arsyet që si thua ka e ka bërë. Ju kam dhënë ditët e mia në këtë pjesë, nuk e vetëm. Aha. Po unë jam më pesimist se ty e di. Po një nga arsyet që më ka bërë pesimist ka qenë referendumi që bën britanikët edhe jo e fort, nuk është e fort fakt, po ishte jo e qartë, kupton? Që i thanë Europës. Tani janë duke u bërë pishman, po sidoqoftë ai është fakt i kryer, ka ndodhur tani edhe un kam përshtypjen që ajo 4 ditë bum bëhen. Si çdo e keqe mbase që nuk vjen gjithmonë për të keqe, besoj që i duhej ai lloj tërmeti edhe ajo lloj tronditje. Me të vërtetë Britania e Madhe humbi që në tetorshin e parë kur vendosi të largojë Bashkimin Evropian edhe në terma ekonomik më shumë sa kishte menduar dhe sa kishte kontribuar për 15 vjet më radhë. Por nga pikpamja politike dhe e ardhmërisë së Europës, i dha një lloj tronditje për të kuptuar se ajo që ndodhi në Britaninë e Madhe, një nga vendet kryesore mbështetëse të procesit zgjerimit por dhe themeluese të Europës, ishte një sinjal i cili mund të transmetohej edhe nga vende të tjera. Dhe në këtë aspekt me gjithë keqardhjen për vuajtjen e britanikëve sot, të cilët e përsërisë vazhdojnë që edhe në terma ekonomik të humbasin më shumë se sa arsyeja për cilën u ngritën kundër Bashkimit Evropian, sepse mendonin që kontributi i tyre vjetor për qenë pjesë e Bashkimit Evropian ishte i tepërt dhe nuk kishim se të paguanin për vende të tjera të cilat nuk performonin mirë. Sot ata humbasin dyfish më shumë ditë se sa ajo që ishin detyruar për të shpenzuar si kontribut për një vit. Prandaj them që kjo lloj tronditje solli një lloj qartësie tjetër në Europë, për të kuptuar se në rast se Europa nuk do të kthehej në sistemin e vlerave, nuk do të kthehej në idenë fillestare të bashkimit dhe të forcimit të tregut, të krijimit të disa politikave të përbashkëta për të bërë ballë sfidave të pasigurisë dhe të krizave që i ka të njëpasnjëshme tashmë, do të jetë pamundur që të mbijetojë e tillë siç u ngrit. Gjosh, është një agjenci amerikane, Pew Research, që ka bërë një agjenci kështu që bën anketime, dhe ka bërë një anketim në Europë pas Brexitit. Dhe unë kur thash që Europa është bëja është tronditur në basike së Britanisë madhe, kësha parasysh më tërme një tronditë kështu, nuk e ditë natyrës kulturore, mendore, beton, psikomentale. Është një dronditje financiare, politike, ka përfshirë një lloj debati, negociatat ndërmjet pjesës Parlamentit Evropian dhe Britanisë së Madhe, pra është tronditje politike brenda për brenda në Britaninë e Madhe. Por më duket se pjesën tjetër e ka bërë më europeiste. Nëse ndjekim një grafik të ndaj thash që çdo keqë vjen keq, ha? Ja, këtu kemi, pëton, shumica europianëve në titull thonë që Brexiti do të jetë diçka e keqe për bajen. Këtë kemi, do jetë diçka e keqe, por megjithatë është një grafik tjetër, nuk e di a kam, duket se kam. Pyetjes nëse jeni më europeist tani që ka ndodhur Brexiti apo jo, ja rezulton që janë më europeist. Është e njëjta gjë, se në momentin që dikush dhe pjesa dërmuese thotë që largimi dhe Brexiti do të jetë diçka e keqe për BE-n, normalisht që pjesa dërmuese mendojnë dhe bëhen më europeist, pra i bashkohen më shumë konceptit të Europës. Por prandaj tash pak më parë, ajo tronditja që ndodhi solli diçka të mirë, sepse krijoi një lloj kthjellësie që tashmë Europa nuk po rrezikohej më vetëm nga pamundësia e borxheve financiare, apo nga tronditja e euros, apo nga valët emigratore. Tashmë dështimi po bëhej evident brenda për brenda klubit evropian, dhe që të largohet Britania e Madhe, që ishte një ndër vendet kryesore të BE-së dhe kontributore kryesore, do të thotë që nga njëra anë pesha i shkon Gjermanisë dhe Francës, si aksi kryesor sot Paris-Berlin, cili drejton Europën.
do të thotë që nga ana tjetër në politikën e sigurisë Europa e ndjen veten pak më të dobët. Dhe duke patur parasysh forcimin e rrezikut nga ana tjetër, me që kemi dhe rastin ku shoku Putin fitoi me 76% prap mandatin e 6 të tij, mendoni se sa i fortë është rreziku. Ku kemi nga ana tjetër forcimin e një vendi shumë të madh musliman siç është Turqia, e cila pavarësisht se për vite të tëra u mundua që të përshtatet me politikat dhe kërkesat europiane, vazhdon të jetë sot një element i rëndësishëm i sigurisë në Europë, e tregoi veten sa e rëndësishme ishte në krizën e refugjatëve, por vazhdon që të jetë vendi më sfidues sot brenda për brenda nga vendet që duan të bëhen vend anëtare të BE-s ndaj politikave të Brukselit. Vetëm se un po shoh unë ndjek ditë për ditë shtypin britanike dhe edhe shoh që aty opinioni publik është shumë i paqartë, shumë konfuz. Një pjesë e madhe dhe janë penduar që kanë votuar për daljen nga BE-ja, sepse po shohin edhe një lloj performance dobët ekonomike, por nga ana tjetër në termat sigurisë, shumë tani që ka ndodhur kjo me Rusinë, që ka një animozitet madh midis Britanisë së Madhe edhe Rusisë. Ndjen veten njëherë, po jo, ka bërë përshtypje solidariteti i Gjermanisë dhe i Francës, sepse që ju bashkuan më njëherë Theresa May, edhe shumë zëra po thonë, ja, këta janë alatët ta natyral. Vendimi i Brexit në kohën kur ndodhi ishte rrjedhoi e para e një gjobe gati që i vuri vetes David Cameron i bastit që bëri, dhe ky është momenti kur bastet bëhen më të mëdha se sa ke mundësi të mbash, dhe me projekte të cilat janë projekte madhore, por edhe një lloj keqkuptimi i madh i mospërkthimit të politikave europiane në pjesën e nostalgjikëve, të cilët gjenden pak në çdo vend europian, siç gjenden në Itali sot ata që akoma përmendin me nostalgji lirën, apo siç mund gjenden në Greqi ata që përmendin ende me nostalgji vitet 80-90 kur ndjenin veten kishin mundësi të mos paguanin dhe taksa, apo e ndjenin veten pasunikët më të mëdhenj të këtij rajonit ton. Pra janë është pjesa e nostalgjikëve tek të cilët mbase mesazhi nuk mbrin kur. Dhe mungesa, duhet ta përsëris, mungesa e theksuar e një qartësie politike për të shpjeguar që krizat të cilat i kaloi Europa nuk i erdhën as nga vendet e reja anëtare dhe sigurisht që nuk i erdhën as nga kriza e refugjatëve. Disa vendet e reja janë bërë bizbiqe, mistresa, Hungaria. Por asnjëra prej tyre ose të gjitha bashk nuk kanë sjell fillesat e një krize në Europë. As kriza financiare nuk lindi as në Rumani, as në Bullgari, që të jemi të vërtetë, lindi në vende të cilat ishin vende antare të Bashkimit Evropian për vite, Italia, Greqia dhe kështu me radhë. Është një grafik tjetër që është në këtë raportin e Pew Researchit, lidhur me Gjermaninë. Nëse Gjermania shifet pozitivisht në për Europë, edhe përveç Greqisë. Jo, është një gjendje sipas teje që Gjermania ta luaj këtë rolin e liderit e lokomotivës. Merkeli duket si e lodhur, në fakt te ky mandati i katërt duket si e lodhur shumë. Tani sigurisht që mandati i katërt nuk ishte mandati me shkëlqimin e mandateve të para, por më tepër që mbas Brexitit sidomos ndryshoi dhe raporti i forcave të tjera në të gjitha vendet e Europës. Pra ajo që ndodhi në zgjedhjet e fundit në Gjermani me rritjen e forcave të cilat kanë ekstrem, më shumë pra forcat ekstremiste që kanë më shumë vende në Bundestag, ndodhi në Austri, Austria sot qeveris me një forcë po prap ekstrem. Ndodhi në Itali, në rast se duam të marrim fitoren e Salvinit apo nga ana tjetër dhe Cinque Stelet, por ka një lëvizje kudo, e cila nuk e bën të qartë këtë ose të sigurt mandatin e një qeverie pro-europiane. Po të mos ishte për Macronin në Francë për shembull, do të kishim një tronditje akoma më të madhe, se po të kishte fituar Marine Le Pen, atëherë ne nuk do të kishim Francën në krah me Gjermaninë. Megjithatë, Gjermania për gjitha arsyet, por dhe për investimin e gjatë që ka bërë, sidomos gjatë 20 viteve të fundit, për ta konsideruar veten si lokomotiv kryesore e Bashkimit Evropian, për shembull në Bruksel, ditët e fundit, javët e fundit ka qenë një debat i madh, pasi gjithë vendet kryesore të administratës po fitohen nga gjermanët. Më thonë, sekretari përgjithshëm Komision Evropian, sekretari përgjithshëm në këshill, janë gjitha vendet kyçe po fitohen nga gjermanët, Parlamenti Evropian po ashtu. Dhe kjo tregon që Gjermania e ka tashmë një lloj avantazhi, që në fakt nuk do të jetë i mundur të vazhdojë gjatë në rast se Franca nga ana tjetër do të vazhdojë të rrisë presionin për të marrë hisën e vet dhe në leadershipin e çështjeve europiane. Jo, nuk e di, për parë dhe shihet e tua, midis Theresa May dhe Merkelit, cilin preferon? Absolutisht Merkelin. Merkelin. Për shumë arsye. Unë Theresa May e kam ndjekur prej kohësh para se dilte në skenë për kryeministre, në kohën kur ishte sekretare
e përgjithshme besoj e partisë saj, po sekretari i përgjithshëm ka qenë në pozicion. Dhe Theresa May në asnjë moment nuk pati një qëndrim të qartë për Brexit. Pra ju e mbani mend që Theresa May ishte gjithmonë në një linjë të dytë. Pra shpresonte që Kamerundi të humbte, që Kamerun të humbte dhe ajo të kishte mundësi të merrte pozicionin për kryeministre, por qëndrimi i saj nuk ishte asnjëherë i qartë. Dhe menaxhimi tani i post-Brexit sigurisht që e vënë në një pozicion më të disfavorshëm për figurën e kryeministrit anglisë. Dgjoj, do zhvendosemi një 30 minuta këtu në Shqipëri. Është një grafik tjetër. Jo, ne këtu duhet zhvendosemi se zbose. Por ndryshe do drejtoni me Europën. Nga i cili del që dashuria e shqiptarëve për Europën është në rritje, megjithëse Europa është në krizë, megjithëse gjërat që ndodhin. Mua duke i pa besuar këtë grafik, po është i vërtetë, ë? Është grafiki, unë sigurisht e them që është i vërtetë, sepse po nuk e kam bërë unë studimin dhe as nuk di të them, nuk e kam parë. Jo, unë mora nga ty, unë mora nga ty. Por të paktën në tendencë dhe në logjik, po ti bazohesh analizës, besoj që shifrat janë reale duke llogaritur dhe margjin e gabimit. Dhe për mua është lehtësisht e kuptueshme. Viti 2017, për shembull, është viti në të cilin qytetarët shqiptar patën një lloj rritje të konsiderueshme të nivelit të besueshmërisë të njërës për reformave kryesore në cilën është përfshirë vendi, që është reforma në drejtësi. Duke lënë më një anë problematikat që ka reforma në drejtësi, si shoqërohet, sa e suksesshme do të jetë deri në fund e kështu me radhë. Por sa më shumë të fillojë që të bëhet situata së brendshme pa shpresë, aq më shumë njerëzit tentojnë që ta orientojnë shpresën diku tjetër. Mendoni që kanë duruar vuajtjet në kampet e Auschwitzit vetëm me shpresën se do të dilnin dhe do të kishin një ditë më të mirë. Vetëm sa nuk mendoj që ka një keq kuptim midis shqiptarëve dhe Europës, sepse e duan Europën ose për një konvenjencë, siç është kjo që the ti. Apo don s'kan besim këtu brenda. Nuk janë vetëm shqiptarët. Ose e duan për këtë begatin, për këtë vendin. Shqiptarët janë shumë të qartë me institucionet e tyre, mund të jenë të keq kuptuar dhe mos njohin historinë dhe mënyrën se si funksionojnë institucionet europiane. Unë vazhdoj të besoj që Europa në vetvete ka qenë e padrejtë me historinë dhe jo vetëm me shqiptarët, por me Ballkanin perëndimor, sepse ne nuk mund të kemi një trajektore të zgjatur dhe të zvarrë për gjatë gjithë kohës, e cila nuk na përudh asnjëherë drejt bashkimit me Europën. Pra, kanë qenë të padrejtë sepse kjo pjesë e këtij rajoni ka vuajtur shumë për fajt të historisë dhe jo për fajt të shqiptarëve dhe jo për fajt të këtij brezi që është sot. Dhe kjo marrëdhënia gati narcisiste që diku na premtuan shumë, ne shihnim Europën gjithmonë si shumë të mirë, pastaj kishte një entuziazëm tepruar për zgjerimin, pastaj u lodhën nga zgjerimi dhe fillonin të kërkonin dhe të prisnin që ti t'jepi akoma më shumë, pavarësisht se vetë u tërhoqën. Kjo lloj marrëdhënie është gati e padrejtë, me gjithë problematikën që kanë vendet tona në zbatimin e detyrimeve. Jo, diçka më duket e padrejtë mos jesh në politikë. Këtë punë nuk kemi ndorë që ta zgjidhim për një periudhë shkurtër kohore. Pse funksionojnë kështu gjërat? Të kthejnë sik do bëjmë lajmë. Sepse ne jemi ata që kemi qenë mbase dhe po i rikthehem përsëri fishtës se kam kujtuar shpesh kohët e fundit ku në 1814-ën thoshte në një dialog me Skënderbeut edhe djalit, nëse e mban mend, Hayat Parrizit, kur djali që mrin nga toka, Skënderbeu e pyet si i le ata shqiptarët e Shqipnisë. Dhe i thot, ashtu si që don armiku. Dhe këta, kjo më ka shpëtuar, se më ka për. Ka shumë dialogu, është dialogu fix kur ta kohën. Dhe vazhdoj të kujtoj shpesh herë, ne kemi një tendencë vetë shkatruese me njëri tjetrin. Dhe të them drejtën, këto muaj e kam menduar shumë tepër, në këtë pozicionin për cilin kam aplikuar. Shoh që ka një lloj solidariteti të gjithë vendeve të tjera të Ballkanit perëndimor që deri diku djeshin pjesë e ish Jugosllavisë, pavarësisht fatit të luftrave që i ndan. Dhe ne jemi të vetëndier në fakt, por më vjen keq që shpesh herë jemi gati në vetë absorbim dhe luftën e kemi fiksi ajo dhuna në familje, luftën brenda vetes. Dhe mbase për këtë arsye dalin nga politika edhe ca të tjerë dhe politika pastaj bëhet dingas edhe me emra që gjë është një person. Mund të mos jenë është një person, që quhet Lurzim Bash. Çfarë mendon për atë? Jo, mos kam folur kaq shumë dhe nganjëherë më vjen keq sepse unë e njoh herët Lulin. Unë ai njoh atëherë kur kemi qenë kalamaj në gjimnaz, them, pavarësisht se pastaj u shkëputëm, po. Dhe kam folur kaq shumë sa nganjëherë më duket dhe them, po mirë,
është më vërtet kaq elegante sa unë të rrij gjithë ditën dhe të them sa gjëra bën gabim, Luli bën dëngas gabime gjatë gjithë ditës. Dhe në politik ka bërë dëngas gabime pafundësisht. Dhe nga një anë më nevrikos pikërisht me lehtësinë me cilën i merr gjërat, dhe nga një herë nuk arrit andaj është në disa vendime më shumë i lehtë apo djallëzor. Dhe kur mendoj që nga një herë mund t'i përplasen dhe t'i bëhen bashkë të dyja, kjo më sjell në një moment që të paktën dhe për atë marrëdhënie kemi qenë bashkë shumë vite në qeveri, kisha mundësi që t'i bërtisja një herë fort për të ndihjo. Nuk është vetëm mandati yt, nuk është vetëm karriera jote politike në lojë, por po dështon dhe po shkatrohet një forcë tërë politike e cila ishte aset në politikën shqiptare me të mirat dhe me të këqijat, e cila edhe për pjesën e europianizimit shqiptarëve, dhe të paktën atë moment ti ke qenë aty dhe kanë qenë gjithë bashkë, lindi si pjesë e ëndrrës shqiptare për ta parë Shqipërinë si gjithë Europa. E përsëris me të mirat dhe me të këqijat gjatë gjithë viteve të saj, por kishte një vokacion tërësisht pasur dhe të pastër perëndimor. Të bëj një dirty question. Në qoftë Malina Bregu, kim provokacia e pun, nuk e di se qoftë Malina Bregu do ishte deputete, kjo është gjë e fundit, dhe provokacia e fundit që bëj. Do ishte deputete sot. Do të shprehë këto objeksione ndaj Lulzim Bashës, këto kritika. Atëre, të ta kthej përgjigjen duke të bërë ndjesh keq? Dirty, edhe ju? Nesti. I kam thënë këto gjëra jo sot. Ka të paktën 3 vite nga momenti kur isha deputete dhe brenda grupit parlamentar. Prandaj po ti kthehesh në kohë deklaratave të mia, unë kuptoj që në politikë rregulli i ardhur duhet të jetë shkëlqesa të mundësh, por mos e kalo masën për të sfiduar askën. Nuk kam pas ndonjë sfidë asnjë absolutisht as për të zënë vendin në njërit. Por kam folur, dhe kjo nuk është se më bën mua më të mirë se tjerët, kam folur atëherë kur nuk fliste asnjë për problemet e Partisë Demokratike, sepse mendoja që problemi kryesor i yni nuk ishte vetëm të shihnim fajet apo të lozni me prestigjin e viktimës. Po na vje dhe dirama, po na masakron, nuk respekton institucionet, ai po e shkatron vendin. Në këtë vend përgjësia kryesore për të mbajtur demokracinë në shina, si në çdo vend, është e opozitës. Qeveria është gjithmonë problemi. Prandaj i kam thënë këto gjëra për problemet e Partisë Demokratike, për analizat tona të munguara, për atë tendencën e mbylljes ku më shumë i flisnim murit se sa i flisnim dhe dëgjonim njëri tjetrit, ku shkonim në zgjedhje dhe pretendonim se kishim fituar ku rezultati ishte katastrofik. Dhe me sa duket, siç ndodh në jetën tonë normale shqiptare, besoj që edhe në vot nuk do kishte dashur njëri që të kishte njëri në grup parlamentar ta kundërshtonte aq hapur, unë mora çmimin dhe dola jashtë. Do gjemi rast... Por, nuk mu tha asnjëherë, dhe ky është problemi i madh që kanë burrat shqiptar, në fakt, në përgjithësi, gratë kanë tendencën që edhe kur e ngrenë zërin edhe nganjëherë bëjnë sikur të çajnë kokën, duan të përballen. Burrat hikin, nuk përballen. Oh. Po. E kam bindje tani. Duhet të reflektojmë këtë gjë, nuk e kam menduar. Unë them që burrat hikin, nuk përballen. Po të mendosh, të sjellësh edhe situata nga episodet më të përditshme. Dgjaj, do vish një tjetër në këtë studio, po unë, kur them do vish, them shpejt, do të flasim për, në fjallë jo për Europë, do të flasim për tila gjëra që kanë të bëjnë me Shqipërinë. Do vi dhe nuk kam asnjë dërt, mjafton që të ngjesh në Shqipëri, se mund të jem duke lëvizur dhe në Europë. Sa kohë që si deputete, tu dhe esh, kur ishe në... Asë si dihet, shojba. Shumë falenderit që ti ishit tu. Falenderit edhe ty. I ftuari i dytë do të jetë Altin Basha. Si që thasht, të ftuar kam Altin Bashën, shumë falenderit që jeni këtu. Falenderit ju. Është disa të herë që takohemi në për studio, e treta? E dyta. E treta. E treta, i më dhe më miron. Tre emisione ndryshme. Me Altin Bashën, unë mund të flisja për shumë gjëra, me thënë drejtën. Mund të flisim për teatrin, mund të flisim për humorin shqiptar, mund të flisim edhe, nuk e di, për shumë gjëra të botës, po sot do flasim për gjë që nuk është dhaj speciale, në fakt, sepse ka ditë që vetëm flitë për atë e flasin gjithë, nga mjështë dhe ndarët, po si të mos njëzët e teatrët, është fjallë për teatrin komtar. Gjo, si urtë të kërkon të dikush, të i thonit që pëndodhë, në argën 30 sekundëve, që pëndodhë? Komitetet teatrori Shqipëris ka pasur gjithë një problem komunikimi me kryeministrin Shqipëris, prej sa ishte ministrë kulturë. Ne e një komunitet shumë shqetsuar për asetin më të rëndësishëm të teatrit shqiptar, që është teatri kombëtar shqiptar, pasi në këto vite, prej se zoti Rama u bë ministër kulturës, ne kemi humbur shumë institucione kulturore. Ku kemi fjalën? Kemi humbur 6 kinema në Tiranë.
Kinema Partizanin, Kinema Republikën, Kinema Shtatëndorin, Kinema Alidemin, kemi unë Kinema Agimin. Ndërkohë, pasi kryeministri, pasi zoti Rama mori pushtetin, vitin 2013, ka dy tentativa të cilat nuk na kënaqin për përpjekjen edhe për mënyrën se si i trumbeton si sukseset të investimit të qeverisë për teatrin, që janë Teatri Korçës dhe i Shkodrës, të cilat janë praktikisht dy rekonstruksione të dobta, jo cilësore, që nuk i shërbejnë komunitetit. Kemi një situatë tjetër që është situata e piramidës, ku përpoq bëj një teatr edhe ti dështoj. Dhe sigurisht mbetemi skeptik për situatën tek Turbina, e cila në fakt është një skenë alternative dhe nuk mund të jetë kurse si një zëvendësues i teatrit. Këto kanë thënë ata, është alternative. Eksakt. Çështja është që për gjithë panoramën që unë bëra, ne kemi nevojë edhe besoj që është normale që një komunitet artistësh të hyjë në dialog me qeverinë, të marrin vesh cili është projekti i qeverisë për teatrin e ri kombëtar. Ai që pam ishte një projekt prezantues, sepse në thelb teatri kombëtar është në fakt ajo që bëhet teatri kombëtar, salla. Për sallën në prezantim nuk u fol fare. As për parametra teknik, as për parametrat gjeometrik, as për ndryshimin që ajo sall, mundësitë që mund t'u japë regjisorëve dhe artistëve të rinj. Perceptimi ynë është që me projektin e qeverisë, teatri u mbet sipërfaqe dhe jo vetëm u mbet sipërfaqe, sepse ajo nuk është e jona, por ne realizojmë një teatr të vogël i cili nuk i shërben Shqipërisë për 100 vite të ardhme. Ti thua që perceptimi ynë. Po. Perceptimi, sepse nuk ne jemi detaje. Sigurisht ne ajo që ne dimë është që nga 6800 metra, nga 7000 metra katror që ka teatri sipërfaqe sot, ne marrim 3000 metra ndërtim. Që do thotë, nga ajo sipërfaqe që është sot, ndërtimi do të jetë në një sipërfaqe më të vogël. Detyrimisht do të prodhoj një sallë më të vogël. Detyrimisht spaku na duhet të dimë se si është menaxhuar kjo sipërfaqe nga pikpamja e shpërndarjes së Ti mendon që duhet sallë më vogël apo e dimi që duhet sallë më vogël? Se kjo gjë është. Unë nuk jam urbanist, por di të them që mendoj që sallë do të jetë më e vogël. Mjafton t'ju them që sot teatri kombëtar, pra gjithë ato ndërtesat aty kanë 5 salla brenda. Zoti Rama nuk thot vërtetën që thot që janë vetëm është vetëm një sallë. Kemi një sallë të madhe tek Teatri Kombëtar që është 530-520 vende dhe jo 420 si thot Zoti Rama. Kemi një sallë pas dhomës së dekorit të Teatrit Kombëtar e cila është e gatshme për 300 spektator. Kemi një sallë të madhe ku ju keni parë shfaqje, keni luajtur dhe vetë tek Teatri Eksperimental me 250 spektator dhe kemi dy salla të vogla me nga 100 vende, të cilat sapo janë inauguruar këtë vit. Të gjitha këto janë të ndërtuara në sa e di unë në 4000 metra katror, 4000 pak. Tani Zoti Rama thotë në 3000 metra katror do ndërtoj 4 salla të tjera. Pra do thotë që pak a shumë marrim të njëjtën gjë. Një sallë thotë me 620 vende, e cila ka dhe galeri. Pra ideja është që mund të kesh një sallë me 400 vende dhe një galeri me 200 vende. Ai thotë është me 600. Po në fakt i bie që ti jet praktikisht një sallë e vogël. Dhe dy sallat vogla të cilat janë nga 100 vende, të cilat normalisht janë studio pune, nuk mund të jenë salla reale teatri. Jo, ti tek këto që thua flet në emrin tënd apo flet në emër të një grupi njerëzish? Ne kemi qenë një grumbullim artistësh shqetësuar për këtë çështje, i paraqitëm dy kërkesa qeverisë para një muaji. E ka fjalën te fokusi i njerëzve. Ka jo, një fokus për bashkë sepse kemi... shqetësimin tënd u bë shof që është i altin bashkë. Ju keni shqetësim vetëm nëse merrni garanci që ka sallë të madhe dhe ka metra më shumë në ndërtimin e që do bëhet për ju është okay. Për mua un jam partizani i një teatri trikombëtar. Pra qëndrimi im personal është vëllam shumë qoftë prishet ai që do. Mendoj që ai teatri i ka dhënë çka pasur për t'i dhënë Shqipërisë dhe kulturës shqiptare. Mendoj që duhet kalojmë në një hap të ri. Çështja është që për arritjen e këtij qëllimi të madh, që normalisht është ëndra ime, po dhe shumë tjerëve, dhe unë do ta shpjegoj pse shumë të tjerëve, ne do të paguajmë një çmim shumë të lartë. Ne dhe qytetarët shqiptar. Kjo është problemi që na shqetëson. Pra do të marrim një teatr të vogël dhe në emër të teatrit ne do të humbasim pastaj hapësirë publike. Por kjo është një çështje që ha një diskutim më të gjerë. Mua më shqetëson e ardhmja e teatrit shqiptar. Për ta shpjeguar pse e thash çështjen e dëshirës për teatrin e ri. Babai im ka punuar 45 vjet në teatrin kombëtar dhe ai ka njohur të gjithë brezin e aktorëve të vjetër, për cilët në fakt sot flitet shumë, flitet në emër tyre. Mund të them që kërkesa ëndra e tyre nuk ka qenë vetëm rikonstruksioni i teatrit sot në kombëtar. Ata kanë pasur një kërkesë bazike gjithmonë, një teatr të ri, sepse ky nuk është i destinuar si një teatr kombëtar. Por kjo gjë nuk u realizua për shumë arsye, për shumë vite. Tani e kemi këtë moment. Atëherë nëse do të bëjmë një hap të ri për 100 vite të ardhme, hajde ta bëjmë tamam këtë hap. Kjo është
shqetësimin. Edhe i komunitetit besoj. Po ka disa njerëz i fundit që kam dëgjuar un, edhe zë rëndësishëm në opinionin publik për parim kabo. Dhe është ndjekësim një teatrit. Po ka edhe shumë aktorë që nuk e di, e shohin në mënyrë nostalgjike atë godinë. Edhe nostalgjia është natyrshme, kupton, po edhe për mua, ajo nuk është godinën tonë teatrore. Në çdo vend ka teatrë të bukur, ne skemi, na duhet një teatër i bukur, ai është vendi i mirë për të bërë teatrin mirë. Absolutisht mendoj kështu. Sigurisht që ka njerëz që mendojnë ndryshe nga unë dhe ne nuk mund të ndalojmë njerëz që mendojnë ndryshe. Si njëri që punon teatrin dhe si njëri i cili ka prioritet skenën dhe jo sallën, mund të them që ai është teatri që nuk plotëson më asnjë parametër bashkohor për bërjen e teatrit cilësor. Dyshemena ka shkatruar, ka një strukturë, ka një kafas skenë shumë të vjetër, ka një strukturë krejtësisht druri, kabinat aktorëve janë të papërdorshme, ka ti del nga kuinta parë i bie murit sepse ka qenë teknologji ndërtimi shumë e dobët. Korridoret e qarkullimit aktorëve janë 9-10 larta. Pra, gjithçka aty në fakt praktikisht në skenë është ndërhyrë në vitin 1974, pra ajo ideja se aty ishte një monument kulturë në fakt është e kompromentuar sepse është ndërhyrë thellë në rikonstruksionin e 74, i cili praktikisht edhe ai është prisur, është ka dalë jashtë, është denigruar, pra në këtë kuptim mendoj që teatri qëndron tek personat, qëndron tek vlerat që ka krijuar. Dhe ideja që të ketë një hall të famës në teatrin e Rini Kombëtar është një ide që për mua e plotëson gjithë të nevojë për të pasur nostalgjinë e dur për teatrin dhe artistët që kanë punuar në të. Por shqetësimi i mbetet cilësia teatrit të ri. Po mirë, gjau, vizioni Altin Bashës më duket marrësisht konstruktive, kupton? Në fjalë, nuk ka asnjë mënyrë që njerëz që mendojnë si ty të takohen e ti parashtrojnë të objeksionin që kanë? Ne kemi parashtruar këto objeksione, po s'ka dialog. Ne shkuam, me thënë drejtën, është shqetësuese kjo. Ne shkuam një grup njerëzish të ftuar nga kryeministri dhe nga Ministria e Kulturës për të parë projektin e ri të teatrit kombëtar. Dhe është pa drejtë që kryeministri i Shqipërisë ta vulos dhe thotë, "Ky është projekti, s'keni çfarë flisni." Edhe në momentin kur ne mund të bënim një pyetje, bënim një bisedë, të rrijësh një mendim, kryeministri tha, "Un kam punë." E ndërkohë kishte dalë aty për të mbyllur një debat i cili vinte nga shekulli i kaluar. Kjo sjellë arrogante, në fakt nuk i shkon një kryeministri përballë komunitetit artistëve. Si menori kryeministrin e kroatisë, flasi artistëve të kroat me këtë gjuhë. Tu thotë që unë kam pasur një debat me ata që kanë qenë se kanë qenë emra, po këta që janë sot s'kan problem se këta janë hija atyre që kanë qenë. E ndërkohë pjesa më e madhe është ftuar në atë sallë. Kjo sjellë arrogante nuk shkon në një vend që synon Europën. Mendoj që dialogu me komunitetin artistik i shkon edhe staturës një kryeministri. Ne nuk kemi një komunitet ai që pa respektusëm sa që mos jemi denj, në thonjë sa që të dialogojmë me kryeministrin e Shqipërisë për 2-3 kërkesa që kemi ne, cilat mendoj që do t'i shërbenin cilësisë të këtij teatri në të ardhmen. Gjë, po, Altin, në këto rreth ana, un po bëj një pyetje që mund të jetë në kokën e ndonjë teleshikuesje. Në këto rreth ana, në fjalë, ne jemi në rreth ana që na duhet një teatër i mirë kombëtar, do të thotë që të jetë bukur dhe për artistët, do të thotë. Edhe vendi është alamet vendi. Tani, kush duhet ta bëj këtë? Duhet të dëgjojë zëri artistëve për të punë apo është njëri që është votuar për të marrë vendime, do marrë vendimet? Po sa e dim ne, në Shqipëri janë bërë konkurse ndërkombëtare për shumë institucione, për shumë iniciativa të reja të qeverisë apo të rrugë etj etj. Dhe në këto raste shpallet konkursi, bëhen disa projekte, të rriqet mendimi i komunitetit, bëhen disa debate publike, në mënyrë që rezultati përfundimtar të jetë rezultat që ti qëndroj kohës. Pra, në këtë kuptim, mendoj që shkon si logjik që teatri që do të ndërtohet për 100 vjetat e ardhme, ta ketë këtë, ta ndjeki këtë rrugë, apo jo, se Zoti Rama i ka filluar dhe këto konkurse ndërkombëtare. Unë nuk jam as kundër Bjarke Ingels, i cili ka një emër të jashtëzakonshëm për si arkitekt. Por çështja është që në prezantimi çalon. Pastaj nga ana tjetër, me thënë të drejtën, ky debati që nuk ka para qeveria ta bëjmë para me lekë të veta, se shqiptarët janë të varfër etj etj. Po të jemi analizës se sa para janë harxuar për rikonstruksionin e operës, sa para janë harxuar në piramid, sa para janë harxuar te turbina, sa para janë harxuar në rikonstruksionin e Korçës, sa para janë harxuar në rikonstruksionin e Shkodrës. Pra, po të vazhdojmë ta ndjekim këtë, mund dali gati janë 10-12 milionë euro. Pra, bezdisa ide e kullave. Edhe në bezdis, sepse praktikisht nëse kullat hyn tek një territor që do duhet ishte territori i artit, pak nuk shkon kjo gjë. Jo, në qoftë bëhet një ndërtesë e madhe që i plotson gjitha i përmbush gjitha kërkesat. Mund kishte një mund kishte një bashkëbisedim, mund kishte një mirë kuptim, pra, nëse ti hyn në territorin e tij, zvoglon teatrin për të krijuar hapësirë kullave, mendoj që kjo është e padrejtë. Gjon, ndërkohë që ne flasim, nuk e di, regjia na jep ca pamje që janë shpërndarë nga kryeministria në fakt, do nuk për shembull, kjo sallë që serviret si sallë, kjo është një sallë qiell të hapur.
Kjo nuk mund të konsidero, kjo mund të konsidero një salë alternative, po nuk mund të thua që teatri kombëtar do të ketë dy salat mbaj. Ajo është një salë open air, e cila nuk mendoj se do të ketë një cilësi shumë klarë, sepse do të jetë në diell ose në shi, pra do të përdore një kotë kufizuar të vitit. Pra kjo nuk mund të serviret si një, ose për shembull arsyeja pse Bjarke Ingel sta që e kanë formën e papionit, sepse në Tiranë bie shi dhe qytetarët duhet futen poshtë të ruhen nga shiu. Do të thonë këto janë, më duket si koncert vitin 1936, sik na trajtojnë si qytetarë dorës dytë apo që fasadat e sallave 100 vendse që do të ketë teatri ja këtu, do të jenë të hapura që publiku të shohë se ç'ndodh në salla ose ç'ndodh në prova. Besoj që duhet do duhet ta dinë njerëzit që bëjnë arkitekturën që dhe kjo ndodh kur bashkëbisedon me njerëzit e teatrit, raporti i regjisorit me aktorin, si raport dëmërsisht intim. Gati personal. Sepse ti mund të jesh në një gjendje marrëdhënie me aktorin, duke i bërtitur, duke i induktuar tek ai, duke folur me ta, ai mund të jetë në një gjendje pritje, përpjekje për të arritur rolin. Kjo është shumë intime, ti nuk mund të hapësh një perde ta shohë publiku se si arrihet ky proces. Ti sigurisht mund ta hapësh, ta xhirosh, por kjo nuk do të thotë që ti apo çfaqja teatrore qen ka e tillë që mund të hapim perdet dhe të shifet se çfarë ndodh brenda. Kjo më duket pak se nuk kanë parë as modele të tilla. Do të thonë, kjo formë servirje është sipërfaqësore për këtë projekt. Salla e madhe për shkak, kjo sallë për të cilën flitet. Nuk din sa vende ka, sa gjerë është, sa hapësirë kanë brapa. Po pse nuk ka dhomë dekorës? Pse nuk je interesuar ta marrësh vesh? Po sepse nuk japin detaje. Kryeministri nuk na lejoi që të bënim pyetjen. Ne patëm vetëm një rast. Pam kryeministrin që na u përpoq na tulaste, ta pranonim këtë projekt pa diskutim dhe Bjarke Ingel që foli 20 minuta dhe nuk na u la asnjë mundësi për të bërë ca pyetje. Sigurisht kryeministri na tha që shkritni këmbët edhe pyetjeni podeshët, po ti na kuptohet tani çdo të thot, pyetësh një arkitekt në këmb se sa e gjerë do të jetë salla apo se sa e lart apo oxhaku skenës sa do të jetë apo sa do të jetë dhoma dekore apo dhomat e provave. Po ti e përjashton mundësinë që projekti po ta shohësh ti si thua i tillë që të përmbushë edhe qefet e tua. Është problemi që ne nuk marrim detaje për këtë dhe nganjëherë mungesa transparencës krijon një konfuzion komunikim i cili pastaj thellohet dhe kthehet në revolt, kthehet në paknajsi, edhe kompromenton gjëra të cilat kanë një rëndësi jo vetëm për artistët, por edhe për kombin. Dhe në këtë kuptim mendoj që do duhej që të kishim këto detaje, të cilat nuk i kemi praktikisht. Prandaj kam frikë që projekti është pak i sforcuar. Mendoj që po të ishin këto gjëra, këto materiale do kishin dalë. Ti ke bërë gjërat tuat në teatrin kombëtar? Po kam bërë disa dy projekte gjithsej në 37 vepra që kam punu, por po them që ka ndonjë emocion veçanta për ty si regjisor? Si? Teatri kombëtar është institucioni më i rëndësishëm i shtetit shqiptar, i teatrit shqiptar, më fal. Ka një emocion veçanta se unë aty jam rritur, unë ta shpjegova që më ka punuar aty, unë kam kalu fëmirin aty, i kam parë këta viganët e skenës, por ditë të them me siguri absolute, kërkesa atyre, nuk po blasfemojmë që po kërkojmë një teatr të ri, po plotësojmë edhe një dëshirë të tyre. Për këtë duhet jemi shumë të qartë. Jo, po kam parë që komuniteti i aktorëve, i artistëve, gjithë tyre që shprehen, është i shklym, shumë i përçarë. Nuk më pëlqen me thënë drejtën, edhe më ka ardhur keq në debatet televizive, kur ne bënim kërkesat tona ishin shumë të qartë. Kërkesa e parë, transparencë për projektin e teatrit kombëtar, kërkesa e dytë, të stopohet projekt ligji i Ministrisë Kulturës dhe të niset debati dhe bisedat, konsultimet me komunitetin. Në disa studio televizive ne u promovuam si njerëz emocional, njëtën gjithë tha kryeministri, njëtën gjithë tha Arjan Çan, njëtën gjithë përpoqën disa folës në studion e Fevziut, ta rikonfirmojnë. Qa kishte jo emocionale në këto dy kërkesa? Dhe, në fundit, qa ka të keqe të jesh emocional? Nëse një artist nuk është emocional, qa duhet jetë? Duhet jetë racional, dhe arti ti duhet të ngjajë me matematikën, pra përpjekja për të na thjeshtëzuar, për të na konsideruar një komunitet grinda vetë, fëminor, i cili nuk i ka idetë qarta, në fakt është një përpjekje për të na detyruar me dhunë të pranojmë disa gjëra të cilat kanë defekte, ose nëse nuk kanë ta dimë. Pra, ne sigurisht kemi divergjenca, jemi si çdo komunitet, edhe komuniteti gazetarëve ka divergjencë. Nuk gjen edhe mjek. E kam fjalën nga që objekti i diskutimit është i qartë, po thonë është një vetëm përball jush, mund të arrini në një. Patjetër ne arritëm në një pikë dhe ju thash, këto ishin dy kërkesat tona. Ajo që ndodhi është kjo, u prezantua një projekt gjysmak, prezantimi s'paku është gjysmak, se projekti mund mos jetë, dhe nga ana tjetër Ministria e Kulturës akoma nuk e ka çelur dialogun me artistët për problemet e projekt ligjit. Unë kam pasur një debat me zonjën ministrën në studion e emisionit Top Show,
Zyministri pranoi disa gabime dhe disa probleme të projekt ligjit, pranoi që qendra e kinemas ishte futur gabimisht në projekt ligj, pranoi që mund të diskutohet çështja e marrjes së lejes nga sponsorët e artit, sepse me projekt ligjin e ri, ai që do të japi para për artin duhet i marrë leje ministrës. Dhe ajo pranoi që kjo është gjë që mund diskutohet, pranoi që emrimin e bordeve mund ta diskutojmë dhe s'është e nevojshme ta bëjë ministria. Kështu që mendoj që për sa kohë ministra pranoi që projekt ligji mund të rishikohet, ta hapet dialogu. Sa i pengon këta njerëz, nuk e kuptoj. Më thën drejtën e dhonë nuk e kuptoj, se unë po të isha ministre, unë do kisha kënaqësi të komunikoja me grupin e interesit të përbërë nga Altim Basha, kupton? Ne patëm një debat sigurisht të ashpër, patëm në një bisedë pas emisionit, por një gjë ishte shumë e qartë, dhe besoj që ajo e kuptoj këtë gjë. 5 vjet zonja Kumbara nuk ka bërë asnjë dialog me komunitetin art. 5 vjet. 5 vjet është një mandat e pak. Besoj që ajo do ta vazhdojë mandatin, sepse me sa duket është e qetë në punën e saj, por mendoj që në 5 vjet, qoftë edhe sikur gjërat ishin mrekullisht mirë, do duhet ishte bërë një konsult, mendoj, ore, të bëhet një farë skanimi i situatës. Gjo, me teatr pa teatr, ti ke bërë gjëra. Po, e disa punoj, tjerë kanë bërë gjëra. Po, a do duhet që ne për hir të këtyre gjërave dhe disa tjerë që punojnë, kishim mundësinë që të punojmë në institucione më dinjitoze? Për shembull, një problem që dua ta ngre, edhe të lutem, dua ta shfrytëzoj mundësinë që m'jep ky emision. A është bërë ndonjëherë pyetje cila është gjendja e artistëve në këtë vend? A është bërë ndonjëherë pyetje cilat janë pagat e tyre? Pagat e artistëve të Shkodrës janë njësoj si punëtorët e ujësjellësit të Shkodrës. Tani, pse duhet të jenë ata kaq të marginalizuar? Pagat e artistëve të teatrit kombëtar, pse nuk mund të jenë me të njëjtin standard të një profesor universitar? Pse Cimxhepa duhet ta ketë rrogën më të vogël se si një profesor universitar? Për çfarë arsye? A mund më shpjegoj dikush? Kolegët e Kosovës kanë vite që punojnë me Ministrinë e Kulturës dhe janë në prag një marrëveshje historike për të unifikuar rrogat universitare me spaku rrogat e artistëve të teatrit kombëtar të Kosovës. Kolegët e Kosovës për çdo shfaqje marrin nga një shpërblim që quhet 1.7% mbi rrogën, sepse shfaqja është për te i krijimit artistik, shfaqja është replikë, repeticion. Ministria e Kulturës këtë nuk e kupton. Thotë kjo nuk ekziston si shembull. Ekziston në Maqedoni, në Turqi, në Shqipëri, në Kosovë, pra në vende ku rrogat janë të ulta janë. Pra, ekzistojnë mekanizma ose paratë biletave që di në teatrin kombëtar shkojnë ke 80.000 euro në vit. Nuk mund t'i kthehen institucionit që ai të bëjë rinovimin teknologjik ose të blej paruke ose të blej ca kostume më dinjitoze për artistët. Ti investoj më shumë në produksione, se në fund fundit teatri, prandaj quhet shfaqje teatrore. Nuk quhet digjim i një drame të folur. E në këtë kuptim teatri duhet ta fitojë imagjinën vet. Po nuk mund ta fitoj, po nuk u investu në këto drejtime. E këto gjëra bëhen kur ka dialog, kur ka mirë kuptim. Pastaj kam një ndjesi jo të këndshme dhe nuk e kam pritur që do të ndodhte kjo gjatë qeverisjes së Edi Ramës, kryeministrit, artistit Edi Ramës. Që ka një farë neverie, ka një farë përçmimi ndaj komunitetit artistëve. Sidomos ndaj komunitetit artistëve lokal, sepse vëre një shpërpjestim dramatik mes investimeve që bëhen për artistë shqiptar që jetojnë jashtë dhe investimeve që bëhen për artistë shqiptar që jetojnë këtu. Dhe kjo do duhet të ishte krejtë e kundërta, sepse ka një sakrificë më të madhe nga artistët e këtij vendi në që jetojnë në Shqipëri. Pastaj një pjesë e madhe e tyre ka studiuar jashtë, kanë sakrifikuar jetën, nuk kanë ndënjur jashtë, janë këtu në Shqipëri. Tani a do duhet që këta ta fillojnë ta ndjejnë interesin e qeverisë për tyre, për ta, dhe sigurisht kjo fillon nga pagesat, nga mundësitë që do t'u jepen, lehtësira profesionale. Ne nuk kemi, e di çfarë ndodh, si do t'rregoj një kuriozitet shumë interesant. Sallat e reja të turbinës janë një investim serioz, edhe salla në Korçë. Janë bler pajisje ndriçimi, dhe ndërkohë ne nuk kemi në Shqipëri asnjë specialist ndriçimi. Quhen regjisor ndriçimi, quhen lighting designers ose lighting directors. Nuk kemi person i cili të jetë në gjendje të dizajnojë dritat në kuptimin e shkolluar të fjalës. Po çfarë sensi është ky? Ti blen një super makinë dhe s'diku ta fusësh Chelsea-n as i tandezës. Dgjoj, për gjitha këto gjëra që the këtu, unë e bashkoj zërin tim me tandin. Faleminderit shumë. Jo, kam rënë, sidomos kë nevoja për transparencë, është absolute. Me fjalë zëri kundër arrogancës, nuk e di pse mos pranoj një autoritet, apo është dëror të komunikoj me njerëz si Altin Basha. Është drejt. Robert Ndërlika i kërkoi fjalën zotit Ramë, dhe nuk priti asa dëgjonte. Po çfarë tregon kjo? Çfarë? Dakor, okay, ndofta zoti Ndërlika nuk e pas kërkash pasur staturën e tij për të ndërprerë fjalën kryeministrit. Po pasi mbaroi kryeministri, pasi mbaroi arkitekti, pse nuk mund të dëgjoj fjalën e tij? U hoq sinjali televiziv
i televizionit personal zoti Trump. U hoq nga transmetimi. Ndërkohë që Robert Ndriga kërkoi fjalë, apo mund ta kishte kërkuar kujtim Çashko, mund ta kishte kërkuar dikush tjetër që persona të nderuar që ishin në atë sallë. Apo Tinga Kurt. Ishte aty? Po, e Tinga. Pra, ndofta këta njerëz nuk do duhet të flisin. Max Velo, pse nuk duhet të flasë? Është një arkitekt shumë i njohur, ka bërë sallën e teatrit të pionierëve që sot është Kinema Millennium. Ka bërë galerinë e artëve, pse mos stërihej mendimi i zotit Max Velo që ishte prezantat. Pra, ti jepe mundësia, i ndofta nuk do donte të fliste, po. Ishte kënaqësi si gjithmonë që të bëhet këtu. Shumë faleminderit, shumë faleminderit. Jam shumë i nderuar që vi gjithmonë ke emisionet e tua, po nga ana tjetër shumë e rëndësishme se është një formë për të folur për shqetësimet e komunitetit dhe jo vetëm për çështjet tona personale. Faleminderit shumë. Falenderoj edhe një herë. I ftuari tjetër do të jetë studiosi Erald Kapri. Në studion e programit Provokacja kam të ftuar Erald Kaprin, një kolegun tim. Shumë faleminderit që jeni këtu. Kënaqësi. Erald Kapri, përveç që është kolegu im gazetar, është dhe njëri pasionuar pas historisë. Edhe këtë gjë e kemi të përbashkët. Po. Sot unë jam kam një lloj pasioni në historisë. Po. Së fundmi Erald Kapri ka bërë një libër dhe unë gëzojmë shumë të kemë rastin të promovoj libra, sidomos libra që më duken interesant, Sekretet e Luftës. Është një libër që e ka bërë në harkun e disa viteve, më tha Eraldi. Okej, urime suksese. Faleminderit shumë. Dgjoj, Kapri është një mbiemër që nuk ka shumë strukturë shqiptare. Edhe ka shumë Kapri në Shqipëri? Jo, nuk ka shumë, është vetëm në Pogradec. Edhe një fis i vogël në Pogradec. Por nuk e ide mbi origjinën, apo është... O, kemi dy versione që familja e jonë ose fisi jonë Kapri që është nga Mokra e Pogradecit. Mund këtë ardhur nga Dibra, shumë herët, mund këtë zëpritur nga Dibra e Madhe. Ose jemi një nga ato fiset e krishterat larguara nga digat e Voskopojës. Megjithëse sot fisi është islamizuar me sidomos jashtë shekullit 19. Okay. Kjo është një ai sa kam kërkuar dhe unë burime arkivore se kam qenë vetë interesuar, po këto nuk e kemi shumë të, po themi, të dokumentuar. Dhe ti real, në fakt nuk kisha se kisha menduar ta filloj kështu bisedën me ty, po filloj, po drejtoj me ty sepse bo, me kënaqësi, me kënaqësi. Unë një nga gjërat që do të dëshiroja në mënyrë kështu, si thua, të hedhshme, do ishte mundësia që unë të kisha për të ndjekur atë fillin e origjinës time kështu të pakputur, kupton, derisa të merra vesh nga dreqin vi. A kupton? Mi pas se kam të mundësi sepse në këtë vend arkivat është e vërtet. Kjo sepse ne për shkakun vetëm kemi 100 vjet që përdorim gjuhë shqipe që kemi sot, më përpara kemi pasur gjuhë tjera që janë përdorur, administrata nuk ka qenë në këtë niveli që të ruaj. Unë kam pasur fatin të studioj në Britani dhe kur i pyesim më dhan miq tan njëri tjetrin, kolegët e mi britanik më nxjerrin sërgjyshët e tyre te 1200-s. Unë Erald Kapri e kam ftuar për një gjë shumë konkrete, përpara disa ditësh, ai ka publikuar një letër që publikohet për herë të parë, më çmora veshun. Po. Është një letër e Kadrit Cakranit. Kadrit Cakrani ka qenë një eksponent i rëndësishëm i ballit kombëtar. Ai ja dërgon xhaxhajt vet Mallakasës, që e quajnë Bektash, mos gabojmë, Bektash. Dhe un kam shkëputur një pasazh nga letra e Kadrit Cakranit që thotë: "Edhe nga ajo që do lexojmë do merret vesh edhe fokusi i gjithë letrës. Duhet me urgjencë të transportojmë nga Berati tek ju një numër të madh njerëzish. Bëhet llaf për po lexoj në original, bëhet llaf për çifutët këtu tek ne që janë me qindra në Beratë, po fjala dhe halli se po të merret vesh kush janë, kanë për të shkuar në plumb të tërë. Është fjala për luftën e dytë botërore. Nuk dihet se nga mund të vej haberi dhe asbesim nuk kam, se dhe ti maskoj me dokumenta mua me danën për familje këtu, sepse s'dihet nga del fjala dhe mua më duhet të shkoj në plumb Beratin pastaj. Dhe fjalë, është qik fraza konfuze, për është letrë, është e marrë nga originali. Ka. Nuk duhet të bjerë në dorë të armatës gjermane që është duke ardhur, asit që fut nga këta që kanë qenë dhe kanë ardhur në Berat, për arsye se dihet qëndrimi i gjermanëve për ta. Si të shihet është një dokument, kjo letra është gjitha e fokusuar të kjo çështje, dhe është dokumenti i nët, dokumenti i një mitë, dhe themi, në thonjza, që dëshmon një tezë të rëndësishme historike, që shqiptarët saj që dëgjojnë ledhatojnë që kënë seder. Tezën që thotë që shqiptarët
në ndryshim nga shumë popujt tjerë, por mos të ndryshim nga pothuajt gjithë popujt e tjerë, i kanë trajtuar me shumë gjentilezë dhe mirësjellje hebrejt gjatë luftës së dytë botërore. Edhe ku gjetë këtë dokument? E kam siguruar nga një pinjolli kësaj familje. Fëmijët e këtij kadriut jetojnë në Shubasot dhe ata me sa kam marrë shumë do përpiqen të botojnë në kujtimet e tatit që kanë disa korespondenca të Cakranit. Dhe përpara kësaj një nga nipërit e tij e kishte ma dhama si edhe unë e publikova sepse më pëlqeu shumë dhe e publikova. Po kështu si personazh Kadri Cakrani që në fjalë çfarë rezulton që është? Është ka shumë diskutime për këtë. Ai vjen nga një familje shumë e madhe, shumë e rëndësishme, një nga familjet dhe vetëm të pasura dhe më të zgjuara. Është arsimuar jashtë në Vjenë, në Vjenë. Kishte bërë këtë shtim. Po, është arsimuar në Vjenë, shumë i përgatitur, siç shikon ai dinte më mirë gjermanisht sesa dinte shqip, sepse kuptohet që gjithë shkollën e ka bërë atje. Është djali i Haredin Cakranit, një nga frymëtarët e pavarësisë, pra zona e Mallakastrës dhe Beratit është një familje më e rëndësishme nga kjo pikpamje, nacionaliste dhe për shumë kohë për nga përshak dhe madhësisë së forcave ishte cilësuar dhe si komandanti i përgjithshëm i ballit kombëtar. Rezulton që në një periudhë kohë të caktuar kur lufta civile në Shqipëri ka qenë goxha e egër, sigurisht ai ka pasur edhe bashkëpunim edhe me administratën në qeveri, të qeverisë së kohë, por edhe me forca të tjera. Ka lexuar diku një qendrim, do ndalem edhe pak këtu, një qendrim të një pinjolli të Cakranit, edhe i cili, si thuash, nuk e di, e kundështon dhe përpjekjen që kanë bërë disa për të asociuar Kadri Cakranin me masakrën e Katër Shkurtit. Po. Ti çfarë rezulton? Përmendet, po më sa jam marrën për Katër Shkurtin, fajtori kryesor është ai që ishte ministri i brendshëm asaj kohe, Xhafer Deva. Të tjerët përmenden disi, por Xhaferi ka marrë vetë iniciativën për të kryer ato vrasje në një zonë të caktuar të Tiranës, që përgjithsisht ishin të Burgosur. Okej, okay, sidoqoftë, kjo ishte thjesht për këshërinë time, sepse edhe sikur ka nuk e, në adresë të Kadrit Cakranit ketë fakte dokumenta që nxjerrin në një dritë të zezë, dhe nuk e komprometon qendrimin që ai ka mbajtur ndaj çifutëve. Po, patjetër. Sepse edhe ky qendrim ecën thuar në linjën e shumë njerëzve që kanë mbajtur të tjerë. Po, patjetër. Dëgjoj Harald, unë kam dashur të bëj bisedë me ty, sepse këtë tezë historike e kam dëgjuar shpesh, unë vetë nuk kam thelluar në këtë gjë. Po. Nuk kam pas mundësinë, s'kam pas rastin. Bile njëherë jam ndodhur në një aktivitet në Itali, isha i ftuar në Bari për të folur me disa studentë, për të folur për Shqipërinë dhe një profesor atje bëri pyetjen. Donë të dinte nga unë se çfarë mendoj unë lidhur me këtë gjë, lidhur me kontributin special të veçantë shqiptarëve në favor të hebrejve gjatë luftës dytë botërore. Unë i thashë nuk di ndonjë gjë të madhe për këtë punë, kupton, edhe përpiqem të mos flas kur nuk di ndonjë gjë. Edhe shpresoj që të marrë vesh në një sot. Po. Në fjalë, për ty nuk kemi të bëjmë me mitologji, me një legjendë, kemi të bëjmë me një fakt historik. Në këtë rast jo, në këtë rast jo. Në këtë rast jo, në këtë rast po. Jo, kanë fjalën në komplet në tërësinë e kësaj, se miti krijohet nga një e vërtet ose nga diçka që thuhet shpesh, që përsëritet dhe krijohet në formën e miti. Po në rastin konkret, edhe pse nuk është folur shumë, është kaq shumë e dokumentuar që kemi të bëjmë me një shpëtim të tyre në mënyrë të organizuar. Po mirë, mund ta nisim që nga fillimi me shumë detaje ose më pyeti çfarë të intereson ose të dish një detaj më shumë. Por vetëm kaq, për shembull, përpara fillimit të luftës 39-ën, Gjermania naziste kishte listat e sakta të gjithë hebrejve në jo vetëm në Evropë, por edhe në botë. Dhe ata shënonin që në Shqipëri ka 200 hebrej përpara luftës. Dhe aq kishte. Aq kishte, sepse dihet, regjistrat ekzistojnë. Mbas lufte, ka qenë një numër i dokumentuar dhe nga arkivat shqiptare, diku te 2600. Pra është gati 15 fishuar numri i tyre. Unë besoj që ka qenë dhe më i madh, sepse ka pasur edhe shumë të tjerë që kanë ardhur, kanë jetuar për familje dhe nuk kanë regjistruar. E ti si lezon këtë fakt? Ti lezon si thua si një dëshirë të vetë hebrejve në atë periudhë për të shkuar në një oazë të qetë? Nuk se di me informacion, sepse ata tentonin të lëvisin ku e ku të gjinin më shumë. E pra, se unë mendoj që ata kanë gjetë një rrugë shkryrë. Tek ne kanë ardhur kryesisht hebrejnë që vinin nga Serbia, nga zona ishë Jugoslavisë dhe Maqedonia për të shpëtuar tek ne, por edhe nga zona më të larkëta, si Ungaria, apo edhe zona tjera, të cilët zbrisin në përmjet Serbisë edhe qëndroni këtu. Më thënë, po ta marrë në kontekst, në Kroaci janë vrarë mbi 200.000 hebrejnë. Në Greqi është bërë nami, vetëm në Selanik ka pas shumë hebrejnë. Në Selaniku ishte qytet ku kishte 30% të hebrejnëve të popullsisë, u zhdukën të gjithë. Në Shqipëri u ruajtur. Më thonë tregon një fakt interesant. Kur
Në Gjermani ishte ligji racial, që u ndalon të hebrejve pronën, shtetësinë, gjithçka. E aprovoi dhe Italia fashiste. U pushtua Shqipëria, qeveria shqiptare, që ishte i donet atë cilonit kuislinge, pro Italis, nuk e aprovoi ligjin e racial. Në mënyrë të përsëritur, u ka thënë që ne nuk marim pjesë në këtë çështje dhe do i mbrojmë këta njerëz. Kur ishin gjermanët, pasa që ishte puna dhe më piska koma, qeveria ose dhe regjenca me di frashit, ka refuzuar në mënyrë kategorike për të dhënë listën gjermanëve. Po për kundrazi, i ka pajisur ata me pasaporta, me dokumenta shqiptare, madje edhe komuniteti fetar, si kisha po gjamit, kam bërë pagëzim me falco, për të bërë muhamedan ose katolik, për të shqiptarizuar në informë, nërë që atyre të shpëton të jetën. Gjo, ty të rezulton që ka qenë dëguri, që të thuash, shqiptarën të rësi e manifestuar nga ballet nga komunistët, nga muslimanët krishterët, apo ka pasur... Komunistët ishe në malë, nuk se i umorë me këtë pikë. Kjo të pjesë umorë kërësisht administrata shqiptare asaj kohë. Unë me që më thetë disa ditë për para dhe shikon njësa dokumente a kam si edhe nga arkivi shqiptar. Jo, ne nuk kemi kohë, do, po që e në to? Në të lezoj një gjë, për shëmbull, është një letër që e dërgoj një prefekt dhe e thot, për asit të ndryshme, thot, janë dërguar në Kavaj, nga tokat e lirume, nga Kosova, 70 persona izraelite. Lutemi që të ndërgoj një sasit e mjellit për bukën e tyne. Pra, kishtë si nga Kosova për të shpëtuar. Prefekti kujtë? I Tiranës, që në prefekti a qojë Ministrisë i Industrisë asaj kohë. Në cilin vit? Në 23. Apo kam tjetër se si në vitin 21, prefekti i Vlorës u kërkon policisë apo gjandarmerisë që ditën e shtunë hebrejnë të bëjnë falas, ashtë sa ishe në Vlorë, dhe juve nuk duhet të ngacmoni ata, dhe duhet të respektoni ditën e tyre të pushimit. Apo kam tjetër që të ministrit të brëndshëm, të vitit 23, ku jep urdhër, ishte Korriku, sa po kështë filluar që Italia të shkërmoqe, dhe ministri brëndshëm e sa kohë Kolbi Mirakaj, ministri akoma në Itali, jep urdhër që gjithë hebrejt që ishën Shqipëri mund pajishën me pasaport shqiptare që të uthonin drejt Italisë, që të doni të shkonin sepse dini që kështë në ardhur anglo-amerikanët atje. Gjotë, të bëje pyllje... Nësa kjo e Beratit, me që dollëm këtu pak, Beratit është dhe akoma mi veçanës, në Beratit është e sasja me madhe e popullësit hebreje, ishën të pak të mbi 600 hebrejnë që ustrehua në Berat. Edhe Kadri Cakrani thot që nuk dua që ata të spionohen, se ndryshë thot do të aqoj në plum Beratin. E kishte vërtet për zemër që aj të shpëtonte, ta dhe a dollën me së ndrede. Jo, oke, me fjallë, ju përjemi dëshmi, që përforcojnë dëshmi dhe dhëna më përpara dhe nga autorët të tjerë dhe që, apëton, qojnë ujtë e teza, që, apëton, shqiptarët i ka drejtuar shumë mirë e brejnë. Dhe një, pyrje $1 milion shë është, pse? Pse shqiptarët, apëton, me këtë virtut kaq special një kohë, apëton, konfuze dhe vështirë, apëton? U me ndëse ka disa arsye. E para Shqipëria, para 24-s... Edhe mos më thoni arsyen e besës, apëton, sepse... Jo, nuk po thoja këte, nuk po thoja këte. U mendoj që... E kam parë një mëshojt shumë, por nuk më ngjit shumë... Nuk po ta them të gjë. Realisht, Shqipëria e para 24-s dhe ajo elit politike dhe kulturore asa kohë, u mendoj që ishte shumë me avancuar edhe kresisht ndryshe nga ajo që ne imi mësuar ose kemi letëzuar për ta. Pra kishe një loj humanizmi të kata, mendojum, të këta shqiptar, ishën vërtet të cilët e ndinin si një lojt dhe tyre për të bërë të gjë. E di pëse së të bindë shumë për teza? Sepse o mendoj që elitat e njashme ka pasur edhe në Kroaci, edhe në vëndet tjera. Jo, tamam. Jo, ishë realitet tjetër. Ishë realitet tjetër, sepse Kroatët kryua një regjim shumë diktatoriale të egrë gjatë kohës luftës, ustashet që njifën të famshmet, shumë fashist, ishën vërtet fashiste dhe naziste. Unë përmënda Kroatë, por në gjitha vëndet tjera, përdojnë ku janë përsikutur, ka pas elita që kanë që edhe më të sofistikuar se tonët. Ne kemi dhe një tjetër, që ne nuk kemi pasur një histori antisemitizmi, me thënë drejtë. Kjo po, mund. Eshe drejtë, kjo, do më thënë, aqë pak popullësi hebreje që ne kemi pasur, janë respektuar dhe janë vlerësuar. Do më popullësia hebreje në pjesë të tira i ka rrër e hebrejnë me kohë të gjarë, dhe më ka pas problematika me ta. Ndryshe, kjo është i diskutim mathe dhe për Evropën, se ndryshe nuk shpjegohet 6 milion të vrarë. Për i shpjegim, mund tjetë, mund këtë bëjë, sepse, në fjallë, kjo qëndimit e shamirës, ka që manifestuar edhe poshtë, jo vetëm të elita. Po. Po, por si shpjegohet, apëton, është influenza elitës, apo është një loj izolimi, apëton, që ata nuk ishin kontakt
nuk kishën kontakt me këtë gjë, edhe dyti me një gjë tjetër që popullësia hebrenje, në ato pak raste që unë kam studiuar në veçanti, kam vizituar një dy familje për shembull që kanë shpëtuar hebrej. Dhe më kanë thënë që kur e kemi marr, kanë pas para me vete. Dhe gjatë kohës që kanë jetuar në shtëpitë e tyre gjatë luftës, kanë mbajtur familje shqiptare me të ardhra. E kuptoni? Mm-hmm. Pra ishte edhe një farë, sigur kanë paguar qira aty që kanë jetuar. Pra popullësia hebreje ishte përgjithsisht një popullsi urbane, arsimuar, kishte të ardhur, e ndjente rrezikun dhe i kishte xhepat me disa të ardhur shtesë që donin të shpenzonin për të jetuar të fshehur dhe mirë. Në ato pak raste që unë kam parë më ka rezultuar, kështu që ka ndihmuar dhe familjen shqiptare ku ka jetuar. Gjeral, kjo si ngjarje është fantastike, më thënë nëse studiuesit vazhdojnë të thellohen dhe arrin përfundimisht, po, me kopsitin mirë të si gjë, dhe kjo është vërtet. Po. Unë mendoj që kjo na nderon dhe na bën të ndihemi dhe mirë, ose nuk se i kemi të mëdhaja dhe të shumta virtute të tonë me nam ndërkombëtar, domethënë që kudo mund t'i ekspozojmë. Para kemi gjëra për të ekspozuar. Po. Ja kemi këtë, kemi harmoni ndërfetare, mund të kemi ndonjë virtut tjetër, por që janë të pakta. Po ti je i sigurt që do të tani nuk ka ndonjë gjë të madhe për të thënë këtë mes? Kjo është kështu dhe ka mbaruar? Është kështu, ka pasur disa raste që dimi. Për shembull, besohet që në Kosovë disa grupe të caktuara hebrejsh janë dorëzuar ose nuk janë arritur të shpëtohen. Kjo meriton dhe një farë studimi tjetër, për shkak sepse edhe penetrimi i gjermanëve në Kosovë në krahasim me Shqipërinë që ishim para 39-s ishte më e fortë në Kosovë dhe mendohet që atje disa grupe hebrejsh nuk kanë arritur dot të shpëtohen. Dhe kjo është pak më tragjike. Në çështë do të binden në dorë një dokument unik. Po. Tek pull i vetëm, po. Nuk e ka asnjë tjetër. Po. Vetëm dorën tënde. Po. I cili vërteton që kjo tezë historike nuk është e vërtetë, është një rrenë e madhe. Do ta publikojmë. Sepse në do e publikojmë. Po patjetër. Nuk kam as edhe kompleksin, më beso. Por këtë pjesë e kam nisur ta studioj, ta shikoj me kujdes, nga kjo ideja që patë ti më thënë fare, se nuk më besohej. Unë për shembull besoj, ndryshe nga pjesa më e madhe e historianëve apo studiuesve të historisë, që besojnë që ne kemi pasur qeveri kolaboracioniste gjatë luftës, kemi pasur shqiptarë tradhtare kështu besoj. Unë nuk e besoj këtë gjë. Unë besoj që kemi pasur një elitë kombëtare e cila në një moment të vështirë ka marrë një vendim shumë të vështirë. Kjo është teza ime, po. Bileun e kam thënë në monologun me cilin kam hapur programin Provokacia, që ata nuk janë renegat, nuk janë tradhtar. Ishin dy tre zgjedhje, ata bën njërin. Duke marr kosto dhe përsipër. A posteriori u pa që çfarë zgjedhje i ka bërë? Po, sepse jo, ata e dinin çfarë zgjedhje merren, sepse besonin që duke marrë një zgjedhje të tillë mund të shërbenin vendet e tyre në një moment të caktuar. Ashtu e besonin ata, por nuk se ishin kolaboracionist. Ky rasti i hebrejve tregon këtë gjë. Nëse Gjermania u kërkonte me ngulm me di frashët e tjerëve na dorëzohej hebrejt, edhe këta me ngulm thoshin ne nuk t'i japim. Domethënë, kjo tregon që ajo pavarësi relative që u njoh Shqipërisë në luftën e dytë botërore, duket që ka funksionuar dhe ka qenë reale, me thënë drejtën. Domethënë, këto janë teza që ne duhet të shohim me këshëri dhe duhet mburremi, domethënë. Dhe është diçka, është lloj pasaporte për Shqipërinë, që unë mendoj që ne nuk kemi ditur ta përdorim në të mirë të vendit sigurisht. Mesmu un vura re midis rreshtave, midis rreshtave me cilën ti shoqëroje publikimin e dokumentit, një lloj ngazëllimi që, domethënë, ky dokument kishte bënë me Ballin, dhe jo me komunistët. Unë personalisht besoj që Balli Kombëtar nuk ka qenë një organizatë kolaboracioniste dhe tradhtare. Këtë e thej, sapo e thej, po. Në qoftë se, më thënë, do kishte njëtin ngazëllim, nëse do gjeje një provë që edhe komunistët kanë, më thënë, ja sjellin në të njëjtën mënyrë? Po, patjetër. Unë kam publikuar edhe dokumente ku për shkak grupe të caktuara komunistësh kanë refuzuar të bëjnë vrasje. Ne kam evidentuar të që filani ka thënë nuk vras, nuk bëj. Më thënë, kjo më ka ashtu. Po ka një gjë tjetër që me qepër e përmënde. Ku flasim luftën e dytë botërore, ne besojmë që ka qenë komunist dhe ballist. Kështu e njohin njerëzit në Bardhezi. Ka pas shumë grupazhe, Mustafa, shumë. Kanë qenë komunistët, por dhe komunistët brenda tyre kanë pas një dy vija të ndryshme. Ka qenë Balli Kombëtar. Po, ka qenë Legaliteti, dhe ai shumë i fuqishëm. Kanë qenë nacionalistët që morën pjesë në bërën e qeverive. Madje qeveritë nacionaliste që ishin në Gjermani, e kanë sulmuar Ballin Kombëtar. E sulmonin Ballin sepse donin ta merrnin për vete në një qeveri. Balli pati den që jo, ne nuk do vëmë asë qeveri, por nuk do kemi edhe një politik aktive luftën ndaj Gjermanisë sepse besojnë për të lloj arsyesh. Dgjoj, unë do kisha qejf të kisha të ftuar edhe të tjera për të folur
kryesisht lidhur me historinë, me gjithë se keni pasion. Po patjetër. Edhe për gjëra të tjera gjanë, kupton? Po patjetër. Unë do t'ju ndjek në vijimsi edhe sa herë që ju do bëheni gjallë, kupton, mjedisin publik shqiptar me ndonjë gjë që mund të më përshtypje, unë do t'ju marr telefonin dhe t'ju ftoj për të bizetuar këtu. Do e vlerësoja pa mas, edhe ndoshta kur nisëm të bisedë menduam që mos kemi të bëjmë një mit, siç kemi ngritur shumë mite. Por na doli diçka e bukur që kemi një farë. Unë besoj që në këtë vend kemi disa gjëra që mund t'i promovojmë, edhe në këtë lloj mungese besimi dhe shpresë që ka sot aktualiteti shqiptar. Dhe unë mendoj që ashtu si shumë kombe të qytetëruara, kësaj që ndeshën në vështirësi, kërkojnë tek e kaluara e tyre, momente besimi dhe shpresë që ti përdorin në të sotmen. Unë besoj që kjo me hebrejt është diçka që na beson që ta hajt drejt që kemi që një shtet, një komp, ta ruajmë të gjithë, ta duam mundin tonë. Realisht, kjo vlen shumë. Ky është Erald Kapri, shumë faleminderit që jeni këtu. Kështë e kënaqësia ime. I ftuar i katërt, më sakt, e ftuar e katërt është një vajzë, një gjimnaziste. Do t'ju prezantoj sa po të futet tu. Ju thash që kam ftuar një gjimnaziste, gjimnazistja ka ardhur, e ka emrin Kiljana Biba. Shumë faleminderit që jeni këtu. Faleminderit juve. Të shpjegoj arsyen pse unë e kam ftuar Kiljana Bibën. E para punës unë e kam ftuar sepse në vijimësi do ftoj njerëz që opinionin publik nuk i thonë ndonjë gjë të madhe, por që unë i çmoj si njerëz që pavarësisht nga mosha apo nga statusi i tyre, ata kanë gjëra për thënë dhe nga takimi që kam pas me Kiljana Bibën, kam kuptuar që ajo ka ca gjëra për thënë, ndonëse është një gjimnaziste e vogël, ka një raport të sajnë me botën, të cilin do t'ja bëjë të ditur botës, edhe kjo është arsye që unë kam ftuar, po mbi të gjitha ajo ka bërë një libër dhe kjo ka qenë gjëja më goditëse për mua, sepse ti je 17 vjeç që të bësh një libër, nuk është një gjë që ndodh ditë për ditë. 18? Po e kam nisur më herë, kështu që brenda je. Ty kur ta ulin moshën, të vjen keq, ë? Nëse mua kur më ulin më vjen mirë. Si është kjo botë? Pa drejtë shumë. Dhe, ka bërë një libër, edhe libri titullohet Më quaj Julia, nuk është një libër në print, ne jetojmë vitin 2017, dhe gjeneratet e mia mund të çuditen. Libër nuk është në print, po ku është? Është në internet, online. Po. Titullohet Më quajnë Julia. Në online është në gjuhën shqipe. Po, i pari. Kështu që tani mund të vazhdosh shpjegosh ti ato, thuash në gjë për librin, po ti je sigurt që ato nuk do të blejnë shumë sepse bizeta duhet të bëhet vetëdijshme. E kuptoj thjesht unë i marr për siguri ose të kujtohem okay, pas herë. Okay. Atëherë për librin kam filluar të punoj pak më herët, që kur isha 19-vjeçar, domethënë kam diku tek një periudhë segment kohor 4 vite që punoj për librin. Ideja për librin merrte shumë spontanisht, edhe pse unë shpeshherë dhe në shkollë jam spikatur për aftësitë mia për të hartuar, artikuluar dhe këto gjëra që kanë të bëjnë kryesisht me letërsinë. Thonë që në ëndër zakonisht nuk shikon fytyra që nuk i ke parë asnjëherë, por unë pash personazhin kryesor në këtë rast, Julian, që ngjason pak me vajzën e kopertinës deri diku. Dhe imazhi i saj domethënë. Kush e ka bërë atë portretin? Është foto interneti dhe kjo. Po. Vetëm me internetin punon. Po, e kemi mik të mirë, brezi të teknologjin, po. Kjo, edhe ne. Ndimon, po di shta përdorësh, ndimon goxha. Do më thonë, vajza më la shumë për shtypje, nuk më kujtohet kisha bised, nuk kisha sepse... Vajza në ëndër? Në ëndër, do më thonë, ka diku të 4 vite që unë e kam parë ëndrën dhe vendosa që të shkruaj pak më vonë. Vendosa që të bëj portret, sepse ti pari saj, do më thonë, nuk ishte një vajzë shumë e bukur, po ishte tërhejse në tërsi, edhe vendosa se duhet ta pikturoja. Duke e pikturuar, vendosa që më tërhoqja aj shumë, do më thonë, nuk përfshiva aj shumë portretin e saj, sa desha që t'i krijoj dhe një histori, edhe krejt rastësisht nisa të shkruaja librin, nuk isha një den time të qartë as ndonjë histori ose rrjedh ngjarje, thjesht gjatë kohës që shkruaja. Ti del shpesh në televizion se shoh që nuk ke pikë në emocionit. Jam njëri i ftohtë përgjithsisht kështu nga emocionet, nuk e kam problem. Të vjen mirë që është kështu? Për profesionin që un kam ndërmend të vazhdoj është shumë mirë. Po nuk shkon më ndonjëherë që pak emocione dhe mund. Po është mirë, po edhe shumë emocionet prishin punë pastaj, kështu që më mirë fare. Dëgjoj, këtu te libri un nuk pata mundësi ta lexoja, vetëm pas pak ca gjëra sa për të krijuar një ide mbi stilin, mbi frazën tënde, sepse un gjykoj që janë të rëndësishme ato stili dhe fraza. Ka njerëz që mendojnë se letërsia është mesazhi kryesor, ai është, mirë, po nuk e veshë me
me frazat bukra, me stil të mirë. Edhe mua më pëlqeu. Vja kishe pen të mirë, mi por nuk më bërë, nuk më erdi mirë kur në bisedin që patëm para, bisedin e parë që kemi pas bashkë, ti më the që unë nuk kam, aspirata ime nuk është kjo të bëhem shkrimtarë, kjo është një tek shumë. Jo tek, se është vlerësoj shumë punën time, po ishte një dëshire ime a lindur krejt rastësisht që vendosha ta zhvilloj. Tani asnjëherë nuk e dije se si shkon puna. Unë i krijoj mundësi vetes që çdo gjë që mua më lind ose kam dëshirë të zhvilloj, t'ia jap mundësin vetes. Dhe nuk e dije asnjëherë se si shkon puna, mund të përfundoj dhe shkrimtarën pas ca vitesh, nuk e dije kur domethënë. Jo, nëse ti si thua se përcakton si objektivin tënd, unë mendoj që bëhesh shkrimtar me çfarë shon, sepse ti di të shkruash. Shumë faleminderit. Tani, nuk e di, për të këthyrë të libri, libri ti më the, dhe me që pashu në pëtën, kjo është, libri flet për gjeneratën të ndë, dhe flet për, nuk e di, për gjerat që ata bëjnë, për mardhanën që ata vendosin, që ata kanë, edhe gjeneratë jo dhe është një gjeneratë ku ti, si thuash, e një vetën, me fjallë, je pjesë e sa gjeneratë, apo e shef me qortimat gjeneratë, që t'jeme sinqert, e shumë e qortim, gjeneratën time shumë, dhe po thuaj se nuk përputhen fare. Edhe në gjyrat që unë, jo me gjithë, sigurisht se ka dhe përjashtime, po ne flasim për shumicën. Edhe me gjyrat që unë ndërmarë, për shumë për librin bëra dhe një trailer, në thënë, si që bëhet për filmat, e bëra për librin, që gjeja aktorët për shumë, që ti bindje, që t'merin pjesë, që diku të këmoshajme, ishte jashtë masë shumë e vështirë. Ti bindësh, që të marrin pjesë në aktivitet, ose të të ndihmojnë, ose nuk e di, bëjnë diçka ndryshe. Po çfarë bëjnë zakonisht? Kafenet është, nuk e them unë, domethënë se kjo mjafton të bësh një xhiro në Tiranë dhe e shikon që kjo është e shpifur, vetëm kafene. E di, është shumë e shpifur, asun nuk e kuptoj dot, po. Është kaq e mërzitshme domethënë dhe e keq që është që ata e dinë që është e mërzitshme, e kuptojnë që jetojnë në monotoni të gjallë, por nuk bëjnë asgjë për ta ndryshuar dhe kjo është shumë gjë e keqe domethënë. Ti gjithashtu shkon kafene, se kafene mund shkosh, po jo të dhjesh atë ndryshesh. Shumë rrallë, nuk i preferoj shumë kafene, duket shumë, nga që unë e kam ditën të ngjeshur në fakt, se zhvilloj disa aktivitete njëkohësisht, nuk më del koha që të shkoj shpesh në kafene, po kur më duhet për shumë një takim ose një mbledhje me dikë, kam kafenesi, po nuk e përdor asnjë për të shfrytëruar kohën time për të bërë qef, si thua, siç e përdor shumica. Dëgjo, për të bërë qef, që uptoni për të bërë qef? Edhe qef mund të bësh. Bëm pa tjetër, po ideja është domethënë për të bërë qef që nuk e çfarë bën sot pas dite, duhet mblidhesh me shokët ose shoqet dhe mblidheni në kafenezëm. Gjo, kur janë moshën tënde dhe nuk e një shok, të ngushtë mirë, është problem? Është mungesë e madhe? Kur nuk e një shoqëri të mirë me dikë? Jo, shok. Mungesë madhe. Varet pastaj nga karakteri se si e përcakton ose si e ndjen veten në shoqëri, nëse objektivat e tua janë që të kesh një shok të mirë, atëherë sigurisht je pa plotësuar. Nëse janë që të plotësosh veten tënde ose të shikosh perspektivë për veten tënde, nuk të shqetëson fare ajo pjesë, ndjehesh shumë rahat, nuk e llogarit fare mundësisht. Po zakonisht vajzat e moshës tënde, po. Kanë të gjithë një shok të ngushtë, e kërkojnë të gjithë këtë gjë. Jo, nuk më duket. Do të thonë ka dhe përjashtime, po shumica jo, nuk më duket kështu. Nuk e di pse, dhe kjo është shenjë e mirë, po nuk janë të tilla. Është shenjë e mirë cila? Që nuk kërkojnë dhe nuk e ndjejnë të nevojshme. Është shenjë e mirë thotë? Po, besoj se është shenjë e mirë. Po pse po ta kërkosh të kesh një shok, është shenjë e keqe? Nuk është shenjë e keqe, po në më thënë, kjo mosha jonë është moshë që vendosë shumë për ty, për karakterin tënë, për mënyrën se si do të zhvillosh vetën, dhe të kryosh, në më thënë, një shoqëri të mirë, ka që herët, kur ti ende nuk e zgjedhur se qëfar do bësh, ose ende nuk e një plotësish vetën tënë, dhe unë sot e kësa dite për shumë, ende nuk e njofë plotësish vetën time, dhe të marrësh një hapë të tilë, mendoj se gjithsesi e thash dhe në fillim, varë nga karakteri se si ti e percepton ose se si... Vetëm se kjo, arsyetimi që bëndi është shumë racional, opton? I po nuk e di nëse në atë moshë gjithmonë jeni gjendje që ti është racional, të bësh... Po, varët. Ato gjërat ndodhin ndonjëherë, nuk i kemi në dorë, sidomos kur flas për shok, flas për një lidhje të fortë. Po, sidomos zemra nuk mbahet asnjëherë ashtu, e vërtetë është. Dëgjoj, po... Unë më thënë të ti jam shumë interesuar, bisedën me ty do të doja të vazhdoja pa fund lidhur me këtë temë, si është gjenerata e sot
jobja, të cilës ti i përketet, po sepse janë gjeneratat që do marrin dorë edhe vendin dhe ky është vizioni patriotik. Kupton? Po janë dhe gjeneratat që e fëmijëve të mi, kupton, edhe si thua që kjo do të fytyra e të gjithëve, edhe ne që s'dojemi më, do kemi fytyrë, basi nuk kemi, do kemi... Po. Janë gjeneratë që mbetën, në përton. Edhe do doja shumë të ma pikturojë bukur dhe sakt këtë, nuk e di, gjeneratën e sotme, të më bëjë një portret, nuk e di, të një vajze 18-vjeçare sot, me cilat janë cilësitë dhe cilat janë, unë di që nuk e përgatitur për të, sa shpyetje vështirë. Nuk ka problem, po. Nuk e di, nëse jeni gjendën të bësh një portret ose djalë, po. Se ka, jo, po vajzat e djalit në ditët e sotme janë komplet janë ndryshe? Dimensione krejt të ndryshme. Jo që janë ndryshe, janë gjithmonë apo ti thua janë krejt ndryshe në karakter, në mendësi, në shoqërinë që krijon. Mo bëj dy portrete. Një për vajzën, një për djalin, okay. Një vajzë 18-vjeçare, e përgjithshme, domethënë. Përgjithsisht është shumë e dhënë pas rrjeteve sociale. Teknologjinë patjetër e ka shumë qef. Në rrjetet sociale çka kupton, vetë Facebookun apo edhe Instagram, Snapchat ka dalë një gjë tani, nuk jam shumë e dhënë pas kësaj të fundit. Po këtë ti pare këtë ti, ë? Mbas rrjetet sociale apo nuk je dhënë? Jo shumë, do të thonë rrjetet sociale unë e përdor në dobi time që unë të marr benefitin. Nuk je rob, jo, absolutisht, mund të mlosh 3 javë pa celular, po deshe. Në më thënë, është shumë e dhëmë pas teknologjisë, që farmë shqetëson mua të këbrezi im që do të veqoja që nuk e kam brezat e tjere për shumë, nuk ka të bëja asë me përdorimin e duhani, që është problem fakt tani, asë me përdorimin e alkoholi, që dhe vajzat e djemët këtu bashkojnë bashkë, brezat e sotë. E përdorin shumë? E përdorin shumë, e është mase. Duan dhe alkohol. Pa fund. Po nuk më shqetëson kjo, se dukem pak si qesharake kështu kur them që nuk më shqetëson kjo. Është një gjë tjetër që nuk e di a përdorën. Si quhet ajo rënda? Heroa Ermer. Droga. Mbas duhanit ka shumë të rënda, cila hashashi, kokaina. Po nuk e di, po i përdorin? Unë deri te duhani kam informacion, të paktën me rrethin që unë rri, maksimumin deri tek hashashi mund të shkojnë më te jo. Me sa një pak. Se shof në shtyp që raportojnë dhe njerë, dhe në gjimnazet janë të mbushë, po exagerojnë. Exagerojnë. Tani lajmi duhet exageruar pak në njerë, po... Do më thënë... Jo, lajmi duhet jepë edhe disa, për ne që me gazetarë. Po, dakor, po. Për publikun që të atërheqit duhet jetë pak më tone. Gjithsesi, do më thënë, jo aq të rënë, nuk e shoh aq të rënë marrëdhënien midis drogës dhe të rinjve, sa shpritet jetë, por më shumë nga gjitha këto që tek një vajzë, sidomos jo djalë, këtu ndryshojnë, është marrëdhënia prind-fëmijë. Shumë shqetësuese është. Çfarë do të thuash me ta? Kanë shumë bariera ose... Nuk kanë marrëdhënie sinqertë, prind me fëmijë? Jo, sidomos me vajzat. Duke filluar që nga mosha 13 vjeç. Faj i prindërve? Faj i prindërve, i shkollës, i adoleshentëve, ta përgjithsoj. Pse e them këtë? Sepse edhe duhani alkoholi që vin këto për një pjesë të madhe të numrit studentëve është derivati i marrëdhënies që kanë prind fëmijë, mendoj unë, një pjesë e mirë e tyre. Çfarë dua të them që marrëdhënia prind fëmijë është shumë kompleksë. Nana jote, është edhe këtu duke në dëgjuar. Di gjithçka mbi jetën tënde, duhet të di gjithçka mbi jetën tënde, çdo gjë që bën ti duhet ta di ajo? Ja, këtë do të thoja që prindërit shqiptar ndahen në dy skaje krejtë të ndryshme, ose janë tepër liberal, ose janë tepër fanatik. Dhe shumë pak ka aty ndërmjet ku duhet t'jenë. Mami im për shumë është aty ndërmjet dhe kjo reflektohet dhe tek unë. Unë me mamin, do me thënë, kam një marrëdhënie të lidhur prind fëmi ku duhet t'jetë prind fëmi dhe shoqe ku duhet t'jetë shoqe, do me thënë. Në fjallë, nuk mami di çdo gjë të ndërën? Duhet të di çdo gjë të ndërën? Ja thuat gjitha ti? Nuk besoj se duhet di çdo gjë timen, por duhet di aq sa tjetë një shoqe e mirë për mua dhe një kohësisht një mama e mirë për mua. Ka të se gjera që mami e ti nuk i di dhe nuk duhet i dish. Jo, në kuptimin e kesh fjallës. Është e repar që mami të gjithë dhe opinionin tëndë? Jo, se besë. Me mami flasë shumë. Verë nuk është po befasohet, duke të gjithë. Jo. Një shpirë japoneze thotë që një fytyrë e kemi për mishtë, një fytyrë për të afërmin dhe një fytyrë që as vetë nuk e njohim plotësisht. Që as kush kur për ne nuk mund di gjithë shka, ndo është as në vetë. Dëgjo, po djenë që janë?
Djemtë kanë marrëdhënien me prindërit përveç alkoolit dhe këtyre gjërave të tjera, substancave të tjera, e kanë marrëdhënien me prindërit më të ngrohtë, me sa shohun. Po jo vetëm marrëdhënien me prindërit, por kështu si janë, në fakt vjen te portreti i djemve. Po. Do bëj çik portretin e djemve, se si janë djemtë moshës tonde. Përgjithsisht që të jesh shembulli që duhet ndjekësh në të tilla raste është tipi gangsteri, një karakter gangster kryesisht. Një djalë që pëlqen kafenet, këto përgjithsisht janë. Duhet të ketë tërheqje afektive ndaj gjithë komunitetit, pëlqehet, këto gjërat kështu. Edhe rrjetet sociale sigurisht i përdor shumë pika më rëndësishme. Dhe se më trishtove shumë me këto që më the. Janë vërteta. Do të thënë sa shohun gjithmonë, po unë marr pjesë në shumë njoh shumë grupe shoqërisht thua, në klasë, në grupe sportesh, grupe të tilla dhe kam parë shëmbulltyra të ndryshme dhe ky është konkluzioni që kam arritur. Gjon, moshën tuaj flasin anglisht të gjithë? Po, është dhe ky trendi. Më fal Sarva ta përmend që flasin gjithë shqip gjithë anglisht, po është. Po anglishtën e njohin mirë apo e njohin kështu sa për shitu dënglë? Jo, e njohin mirë, e njohin mirë. Ndoshta kjo ka ndodhur edhe pa dashje, për shkak të këngëve që dëgjojnë ose emisionet e huaja që dëgjojnë, po e njohin mirë, e njohin, për së vërtetës. Dëgjoj, ti tani, për të kthyer tek libri. Po. Se unë thash dhe të kupton që nuk më erdhi mirë kur dëgjova që ti ke ëndër të bësh mjeka, bash mjeka shumë bukur, kupton, po ndërkohë që ke një talent për të shkruar. Për të shkruar. Edhe të mos fokusohesh tu, por ta kish mend të tjetër gjë. Mua si njëri që shkruaj s'merdi mirë, po si do qoftë ti ke instinktin tënd dhe ke dëshirat e tua, do bësh atë që do ti. Por te libri nuk libri i dytë nuk do bësh më? Mënyra se si e kam mbaruar librin e parë, mund ta vazhdoj dhe libër të dytë ndonjë ëndër në të ardhmen, prapë nuk i dihet asnjëherë. Vetëm ëndër në libër. Po. Do të thonë unë marr shkas për gjëra të tilla nuk e bëj asnjëherë me plan. Më vjen shumë pa dashje, shumë rastësore deri diku, domethënë, nuk e planifikoj asnjëherë që unë do bëj këtë gjë. Dëgjoj, po biseda në provokacja kjo ishte, ti e kishe menduar ndryshe, kjo ishte, ka që ishte, se të thash, biseda shkurtë, 20 minuta. Po, nuk përse kisha menduar në një që kështu, brënda përshmërive të mija, do më thonë. Po, kur dalës tani për jashtë, do i thosh mamit, që bora, zbora gjë, apo ishte një e knashur? Jo, jam e knashur, shumë e knashur, pëse? Shumë, të falenderoj shumë gjithë këtu. Edhe unë i falenderoj juve. Mirë atëherë, ky ishte edhe fundi i programit Provokacja për sonte, ku unë kam pasur të ftuar Melinda Bregun, Altin Bashën, Erald Kaprin dhe Hiljana Bibën që e kam akoma këtu. Bashkë do shihemi si gjithmonë të martën e ardhshme në orën 20:00. Deri atëherë, tungë!